Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News, unë jam Dafina Hysa, juftoj të qëndroni me ne, do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 20. Do të flasim për zhvillimet kryesore të ditës që vijnë lidhur me aktivitetin e gjykatës së posaçme dhe prokurorisë, ajo çka ka ndodhur në seancën kuvendore gjatë ditës së sotme, pikërisht në komisionin hetimor për trajtimin e koncesioneve në sektorin e shëndetësisë, me pranga në duar ish zëvendës ministri Klodian Riepaj ka lënë ambientet e paraburgimit për t'u drejtuar kuvendit. Për mbi 5 orë ka dhënë dëshmi për koncesionin e sterilizimit. Më hodhët në grobë, por do dali parfumosur e shprehur Riepaj. Situatë dramatike në Itali, disa lumenj kanë dalë nga shtrati duke përmbytur shtëpi, biznese dhe rrugë. Mira persona janë evakuuar, deri tani 2 rezultojnë të zhdukur. Miliona euro dëme të shkaktuara deri tani. Ministri i Mbrojtjes në Kosovë jep alarmin, ekziston rreziku i përsëritjes së rastit Banjska. Përsa kohë Milan Radojčić është në arrati, ka rrezik që grupet armatosura dhe të trajnuara nga Serbia të sulmojnë përsëri, por kemi forcuar kushtet e sigurisë bashkë me KFOR-in, është shprehur ministri i Mbrojtjes. Këto dhe të tjera do të mund të ndiqni gjatë ditës së sotme në Breaking. Do të flasim në nisje për aktivitetin kriminal të shqiptarve që jetojnë e punojnë jashtë vendit, ata që janë bërë pjesë e grupeve kriminale, duket nuk kanë përdorur vetëm aplikacionet Sky dhe EncroChat, që ne kemi diskutuar prej muajsh, e që në fakt një numër i konsiderueshëm skriptesh janë tashmë në duart e prokurorëve të posaçëm, duket se kanë përdorur edhe aplikacionin Ghost. Ky i fundit është zbërthyer në Australi. Të dhënat e para bëjnë me dije se kanë trafikuar 1.2 milion dollarë. Për këtë zhvillim, sigurisht edhe të tjera, do të diskutojmë me të ftuarit në pjesën e parë të emisionit. Do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me avokatin Ermal Hamataj dhe gazetaren Bleona Sari. Përshëndetje. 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 Kënaqësi t'ju kem në Breaking. Bleona, dua ta nisim së bashku. Çfarë është zbuluar në lidhje me aktivitetin kriminal të shqiptarve, por gjithmonë duke u referuar burimeve më të fundit nga zbërthimi i aplikacionit Ghost? A pritet që të marrim skripte edhe nga Australia, siç në fakt ka ndodhur më herët me autoritetet belge dhe franceze? Të përshëndes Dafina, në fakt neve enkriptimet që kemi marrë fillimisht nga aplikacionet tjera si Sky dhe Intro, në fakt i kemi marrë nga ndërkombëtarët apo nga shtetet partnerë që kemi, nuk e dinë se këtë herë do të ndodhi me Australinë, por përsa kohë që kemi të bëjmë një rrjet shumë të madh të trafikimit të lëndëve narkotike, të shitjes së tyre, ku kanë dalë në fakt emrat e dhjetra shqiptarëve dhe jo pak të rëndësishëm. Do të thoja në fakt zbërthimi i aplikacionit Ghost, një aplikacion ashtu siç ka dhe emri, pra Ghost Fantazm, është sekuestruar nga ana e disa shteteve të botës për të parë dhe për të zbërthyer dhe për të provuar në fakt komunikimet me disa grupeve kriminale. Kemi rreth 51 të arrestuar në Australi, 11 në Irlandë, më pas kemi në Kanada dhe në Itali. Dhe pikërisht në shtetin e fundit, pra në shtetin italian, aty ku në fakt nga arrestimi, le të themi, apo dokumentimi i një prej mafiozëve më të mëdhenj, le të themi, në Itali, ka dalë përgjime që ai ka komunikuar dhe ka pasur, le të themi, një lidhje shumë të ngushtë dhe me trafikantët shqiptarë. Bëhet fjalë në fakt për grupet kriminale që kanë pasur lidhje me mafiozën italian, pra i cili ishte pjesë e grupit mafioz Sacra Corona Unita. Është grupi i katërt me fuqinë më të madhe sa i përket të pushtetit, pra të botës së krimit në Itali, pas disa të tjere, pra kujtojmë këtu Ndrangjetën, Kamorën ose Koza Nostrën. Bëhet fjalë në fakt për një ngarkesë me vlerë 1.2 milion dollarë, e cila është kaluar me kontenier, nuk dihet nga cili shtet në tjetrin, sepse jo shumë detaje janë bërë publike nga mediat e huaja për shkak të hetimeve që janë ende në vijim dhe përqel për një mega operacion të vërtet, sepse ka qindra personat arrestuar dhe bëhet fjalë për miliona dollar dhe qindra drogë e sekuestruar dhe e cila është provuar se është kaluar në rrugë të ndryshme. Ndërkohë që sa i takon edhe hetimeve, nuk dim ende nga autoritetet shqiptare, nga informacionet që unë kam, nuk është më është mohuar apo pohuar ende, nëse kemi një letër porosi dërguar shtetit të Australis apo të tjerave, për shembull shtetit italian, sepse me shtetin italian ne kemi partneritet dhe nëse do të ishte e mundur letër porosi, patjetër do të kishte edhe hetim. Ndoshta do të jenë në ditët e mëpasshme.
Avokat Hamataj, kemi diskutuar shumë në fakt edhe për vlefshmërinë që do të kenë skriptet e përftuara apo aktet e marra nga autoritetet franceze dhe belge sa i përket përgjimeve në Sky dhe EncroChat të kryera në shtetet respektive të Bashkimit Evropian. Ndërkohë tashmë del një tjetër aplikacion Ghost, siç e tha edhe Bleona, siç ka edhe emrin Fantazm, për tashmë i zbuluar nga autoritetet australiane. A pritet që edhe Shqipëria të bashkëpunoj dhe gjithë vëmendja do tjetë sërish, çfarë peshe do të kenë, si do të trajtohen nga SPAK, duke qënë se me Sky dhe EncroChat një numër i konsiderueshëm personash janë tashmë në arrest ose në kërkim? Shiko, Dafina, duke pas parasysh që dy aplikacionet e tjera u dekonspiruan që në vitin 2021, nga ana tjetër, bota e krimit do vazhdoj aktivitetin normal, të harrojmë do më thënë se do ketë stopim të trafiqeve. Në këtë sens, mendoj që pasi u dekonspiruan këto dy aplikacione, praktikisht kanë gjetur një rrugë të rekomunikimit, se në një formë ose në një tjetër, normalisht që ata do komunikojnë, dhe që nga aplikacioni Ghost. Fakti a do ketë shqiptar apo jo aty, po pa tjetër që do ketë. Shiko, si që po flasim për globalizimin, sa i përket teknologjisë, mënyrës jetës, zhvillimit e tjera, globalizimi ka prekur edhe pjesën e trafiqeve. Pra, normalisht në çdo treg, qofsh i liqëm, qoft ky edhe i pa liqëm, normalisht do ketë edhe shqiptar. Që në këtë drejtim, nuk është në një surprizë e madhe kjo aplikacion, por është një, në thonjza, nevoj e asaj bote për të komunikuar dhe me sa duket pas kanë gjetur një mënyrë tjetër. Kështu që do presim të reja mbas vitit 2021 deri ditën e sotshme, pastaj se çfarë do dali dhe kush do dali. Pastaj sa i përket faktit a janë prova apo nuk janë prova. Ky është një diskutim që e kemi bërë disa herë dhe në studio dhe është bërë gjithandej. Në pamje të parë kur thua biseda telefonike, SMS ose foto të çuara përmes këtyre aplikacioneve, absolutisht nuk janë provë. Por në qoftë se këto biseda përmbajtja e tyre kryqëzohet edhe përputhet me aktivitet kriminal faktik, pa tjetër që ato janë prova. Sepse duhet të dim që jo vetëm pjesa e tabulateve, por asnjë provë tjetër nuk e ka fuqinë e paracaktuar. Vlefshmërinë ose jo të saj e jep gjykata. SPAK-u pa tjetër që ka të drejtën që t'i akumuloj këto, por a janë të vlefshme apo jo do vendosen në gjykatë, dhe gjykata do të marrim një përgjigje së afërmi nga gjykata kushtetuese, si mendoni? Dhe gjykata do t'a japi të mendim a janë të vlefshme apo jo, vetëm në ato raste kur prova është kryqëzuar me ngjarje dhe njerëz real. Pra në momentin që tabulati ka pasjell zbulimin e një ngjarje reale, ose kur bisedat e tabulatit përkojnë me një ngjarje reale, patjetër që ato janë indicie që të çojnë te prova, dhe prova pastaj është ngjarja. Kështu që në këtë kuptim edhe gjykata kushtetuese normalisht do bëj një arsyetim të tillë që s'mund ta bëj në makro. Pra në pamje të parë ato nuk janë prova dhe janë të marra në mënyrë jo proceduralisht të saktë, sepse ligji jon e ka përcaktuar mënyrën se si merret prova. Ligji jon e ka përcaktuar mënyrën se si është i vlefshëm një tabulat ose një përgjim telefonik. Por, nga ana tjetër, nuk mund të themi që pavarësisht se kjo është një provë ekstra procedurale, në qoftë se na përkon me realitetin, nuk mund të themi që prova është më e paligjshme, se prova ka sjell një ngjarje reale, ka sjell njerëz real. Dhe në këtë sens kam përshtypjen se gjykata kushtetuese, unë mendoj që do jetë në vrazhdën e gjithë këtyre gjykatave të tjera për qarkënesh. Besoj që do t'i konsideroj prova të vlefshme, pra aq kohë sa këto prova të kanë çuar te një ngjarje reale. Mirë, do të ndjekim në fakt edhe një material shkurtimisht në lidhje me aplikacionin Ghost, por edhe implikimin e mundshëm të shqiptarëve, sa i kanë përdorur, për çfarë kanë përdorur, e mbi të gjitha, nëse do të jetë mundur që autoritetet shqiptare të kenë këto akte dhe se si do t'i përdorin më pas ato. E ndjekim. Everyone. Pas rënjes së Sky dhe EncroChat, grupet kriminale u vënë në kërkim të aplikacioneve të reja të sigurta për të komunikuar ndërlidhur aktivitetin e tyre të paligjshëm. Një prej këtyre aplikacioneve është Ghost, gjithashtu i zbërthyer tashmë fal një operacioni të përbashkët mes autoriteteve lizbatuese australiane dhe FBI-së amerikane. Sipas të dhënave të publikuara nga media deri më tani, në këtë aplikacion del në komunikime edhe krimi organizuar në Shqipëri. Komunikimet tregojnë se shqiptarët kishin lidhje të ngushta me mafin italiane, por edhe me eksponent në Kanada. Një krye mafioz italian ra në pranga pas zbërthimit të aplikacionit Ghost. Ai u arrestua në një shtëpi në Lecce. Sipas media Sunday World, grupet kriminale shqiptare kishin lidhje të ngushta me mafiozin italian, i cili ishte pjesë e grupit mafioz Sacra Corona Unita, që njihet si mafia e katërt më e fuqishme Italisë pas Ndrangetës, Camorrës dhe Cosa Nostrës.
Si pas medjave, vitet e fundit sakra korona unita ka kryuar lidhët të forta me organizata kriminale në Shqipëri të përfshirë në trafikun e drogës në Europë. Grupi mafios bestuar se përdor Shqipërinë si një pikë shpërndarjeje për të trafikuar drogën drejt Europës qendrore. Mirë, ndoqëm edhe materialin, të dhënat e para për përdorimin e këtij aplikacioni edhe nga grupet kriminale shqiptare. Ndërkohë do të kalojmë në një tjetër zhvillim, pikërisht tek masa e sigurisë kërkuar nga prokuroria për 22 punonjës të policisë së shtetit, të cilët akuzohen se kanë përfituar 2 milion lekë nga vjelja e gjobave për makinat me targa të huaja. Bleona, si është bërë mundur zbulimi i këtij aktiviteti në fakt të kundraligjshëm krejtësisht në shkelje të detyrës së 22 efektivëve të policisë? Atëherë Dafina, sa i takon në kësaj çështje e cila patjetër është një operacion i kryer nga Agjencia e Detyrës Policore, nga informacionet që un kam në fakt nga burimet e mia, ka qenë një denoncim një shtrasi nga Kosova Dafina, i cili ka shkuar dhe ka kryer një denoncim sa i takon një gjobe për cilën ai ishte në të shkuar pasi kishte kryer një udhëtim nga shteti i Kosovës drejt nesh. Bëhet me dje në fakt se shtrasi kosovar ishte në të shkuar me një gjobë rreth 400.000 lekë vjeta, të cilën e kishte paguar në dorë, sepse Dafina funksionon që me targa të huaja, gjoba mund të paguhet dhe në dorë drejt efektivit që ta vendosë të ndëshkim letin, pa përsa koj që personi më drejtues i mirit është dakord me shkelje që ka bërë, mund të paguaj gjobën në moment. Dhe kështu ka funksionuar në pak kërësisht me shtasit e huaj, të cilët udhtojnë drejt Shqipërisë. Për të cilat prapikurisht për këtë gjobë, dhe pas rreth gjysmore Dafina, një tjetër patru policie ndalon shtasin kosovar për të vendosur një gjobë dhe në sistem verifikohet dhe deri që ai është gjobë, pra e ka marrë një gjobë dhe figuron që nuk është paguar. Dhe ka kjo lindi dyshimi i parë i cili bëri që shtasi kosovar të bëjë një denoncim pranë agjencisë së mbikëqyrjes policore, nga ku dhe nisi hetimi 9 muaj më parë. Në fakt e gjithë kjo skemë mashtrimi apo zhvatje le të themi nga ana e efektivëve të rrugore, së cilët janë përfshirë në këtë ngjarje, bëhet fjalë pra le të themi për rreth 12 milion lekë të vjetra, të cilat janë përfituar nga ana e këtij grupi të efektivëve, por për shkak të kamandonesave, shuma e parave ka shkuar deri në 22 milion lekë. Ndërkohë që sa i takon edhe hetimeve, patjetër do të ketë edhe shefa seksionesh apo shefa të cilët janë zyrtar më larg pra përveç efektivëve të cilët dalin me patrulla në terren, dhe do të shohim se do të vijojë hetimi sepse patjetër mund kemi ende emra të tjerë të cilët mund jenë të përfshirë të skemë mashtrimi ku janë përfituar të aparatë cilat nuk janë dorëzuar në financat e shtetit, pra të cilat kanë qenë dëshkime për personat, por thjesht janë hedhur, pra janë plotësuar formularët, por nuk janë hedhur në sistem. E qartë. Avokat Amataj, sa rrezikojnë këto 22 efektiv policia? E para duhet të sqarojmë pak një moment, Dafina. Unë nuk kam parë në ndonjë pikë të ligjit që lejon punojësin e policisë rrugore që të marri lekë kesh në dorë. Të mbledh gjobat. Ka qenë një diskutim i kahershëm se si mund të arkëtosh gjobat për mjetet me targa të huaja në Shqipëri. Dakord, por e ligjshmja në këtë moment nuk është... Pra që këtu është shkelje? Po shkelje për patua tjetër. Shtetasit e huaj që marrin një masë administrative gjob nga policia rrugore, e kanë detyrimin për ta paguar atë gjob me njëherë, por shkojnë dhe drejtojnë në post ose në pikat të tjera që ofrojnë të shërbim, sepse janë edhe 2-3 pika që janë private, që mos bëjmë reklamë. Kështu që kjo pjesa që punojësi policisë u lejo ka të marra ka lekë, është absolutisht, kjo nuk ka shansë. Sepse e para njërë këtu kemi të bëjmë e vjedhje. Nuk kemi thjesht dhe vetëm... Nuk e gjova? Kjo ka ndodhur, thash avokat, nga hetimet, nga rezultuar që këta personat kanë marrë para në dorbra dhe në pas i ka pasur efektiv që i kanë depozituar aty ku duhet, par nuk i kanë bashur lekët në gjepë. Pra ka edhe rase kur janë depozituar, për avokati po thekson se nuk ka një parashikim, një dispozit ligjore që e lejon këtë proces. Nuk është e ligjshme, është Allah shqiptare. Është kjo ideja që hajtë u gjendemi qytetarit për të ndihmuar, por ka pak njerëz më të koshien dhe ndërgjeshëm që në fund të ditës punës ato parat e qonin dhe posta. Pra nuk është ligjore kjo, nuk shko punojës një policist, nuk është asë arkëtus, asë financier, asë ekonomist dhe asë të kthej valut huaj, se shtetasit Kosovar pagojnë euro. Shka ka për polici rrugori? Ka marrë euro i ka konvertuar në lek, apo i ka marrë euro i ka futu në gjë? E qartë. Që t'jemi të qartë të kjo pjesë. Kjo është ardha shqiptare dhe shqitet
shitet si një formë ndihme që i bëhet qytetarit. Dhe kryesisht ka ndodhur me shteta si Kosovarë, se asnjë qytetar i huaj i Bashkimit Evropian nuk jep lekë në dorë policisë për të paguar gjobën, ta harrojmë këtë. Shqiptarë për dhe shtas të huaj, por kryesisht numri më i madh ka që shqiptar, ka që shtetas të Kosovës. Shtetas të Kosovës. Nuk është pjesë e kësaj skeme, në fakt. Po, pra, po, absolutisht, shiko, po të lejoj kjo ligjërisht, nuk kishte parashikime tilla që do ishte vetëm për të huaj dhe jo për shqiptarët. I binde që secili nga ne të jepte lek në dorë policisë, por ajo është një formë, kështu po themi, ekstra ligjore. Megjithatë, për mua ajo nuk ka thjesht vetëm shpërdorim detyre, se s'ka shpërdorim detyre. Detyra e punonjësit të policisë nuk është marrë lekët. Aty ka vjedhje duke shpërdorur, ka vjedhje duke shpërdoruar detyrën. Pra, është përdorur vendi i punës për të realizuar vjedhjen. Dhe praktikisht kjo më tepër se sa e rënd penalisht, kjo është edhe e rënd edhe për uniformën, e kupton? Kjo është thyese se mund të kenë qenë atë 10, 15 apo 20 punojës policie, po thjesht kanë ofenduar dhe kanë turpruar gjithë trupën e punojësve të policisë që rrinë gjithë ditën atje. Kështu që në këtë drejtim, pavarësisht dënimit që ata do marrin, që edhe pse thash që nuk është kjo gjëja më e rëndë, dënimet janë goxhat larta, se vjedhja përmes mashtrimit ose shpërdorimit të tyrës ka marrë të larta dënimi. Punojësit e policisë në rastin konkret Dafina, nuk kanë vetëm të shqetësimin që abuzohet ndonjëherë me emrin e tyre apo akuzohet gjithë trupa, se janë pikërisht këto raste, kështu që marrin qafë edhe një 8000 efektiv të tjerë të ndershëm, po themi që janë në krye detyrës. Kështu që në këtë rast në asnjë moment nuk po e përgjithsojmë, sigurisht që përgjithësia penale është individuale dhe po referohemi 22 rasteve që janë zyrtare tashmë dhe prokuroria e Kuksit ka kërkuar edhe masën e sigurisë. Shiko, në fakt, të punojësit e policisë nuk mban shumë kjo përgjegjësia është individuale, se jemi mësuar ta dëgjojmë në rangjet e politikës të që përgjegjësia është individuale. Të punojësit e policisë kanë një stem, dhe ajo stema nuk është individuale, është stema e Republikës Shqipërisë dhe stema e policisë. Dhe në këtë sens, thënë kjo, ku duhet shkoj, deri ku duhet arrij përgjegjësia për rastin në fjalë? Ajo individualja, përveç se baltos të gjithë trupën e policisë, baltos edhe ca njerëz të tjerë aty në drejtim, në zinxhirin drejtues, se mendoni ju që ata katër policët aty e morën 20 milion lekë dhe shefat e tyre nuk kanë ditur gjë? Po absolutisht ka shans. Jo, profesor, në fakt është një prej shefave i cili ka qenë shef sesioni çarkullimit në atë kohë, pra bëhet fjalë për rreth para 1 absolutisht, në rrugën e Kombit dhe bëhet fjalë për Granov Dafu, i cili në fakt nuk është më në krye të kësaj detyre, është transferuar nga informacionet që un kam në Elbasan dhe shumica e personave të cilët kanë dalë në këto përgjime dhe në këto hetime janë të transferuar, por gjithsesi masa e tyre patjetër do të jepet. E di pse janë transferuar, po shpjegoj këtë pse janë transferuar. Sepse ankesat e qytetarëve kanë qenë në kohë reale, por çfarë bëhet? Kur këta punojnë policie, kërkohet të favorizohen nga drejtoritë e qarqeve për mos të bërë gjëja e madhe, i marrin nga një rreth edhe i çojnë në një rreth tjetër. Pra, nuk është vetëm rreth tjetër. Patën për pak ditë dhe pastaj rifillojnë sërish detyrën si më. Po, pra po, kjo është pjesa se tani që do përballen me atë pjesën penale, unë këtë doja të thosha që ai veprim ka godet dhe baltos gjithë forcën e policisë. Dafina, do më lejosh një minutë me që jemi te policia, t'u jap një informacion. Po, dua ta falenderoj kolegen Bleona Sari edhe për shkak të angazhimit të saj të mëtejshëm. Bleona, falenderit. Ndërkohë do të na bashkohet në lidhje pas pak minutash kryu i dhomës së avokatisë në Vlorë Durim Barjamaj. Po, avokat Hamataj. Shiko, për post gjitha këtyre problemeve që ka policia dhe kësaj garës e ethshme për drejtorin e përgjithshëm policisë shtetit, policia ka dhe ca probleme që duken të vogla, por ata që i prekin për ditë e din se sa të rëndësishme janë këto probleme. Dhe nga disa informacionet fundit që unë kam pasur, ka ndodhur një fenomen, Dafina. I ke parasysh dietat që marrin punojësit e policisë? Deri para pakosh, këto dieta mereshin në formën e lekut, paras, vlerë monetare, ku punojësit e policisë ju transferojnë në numrat e tyre të llogarisë. E di çka ka ndodhur kohët e fundit, Dafina. Këta punojës policie nuk po i marrin më këto dieta ashtu si ligji dhe udhëzimi i drejtorit përgjithshëm policisë thotë. Por këta punojës policie po i marrin këto dieta të konvertuara në karta supermarketi. Ku ka ndodhur kjo? Në karta supermarketi. Ku ka ndodhur kjo? Ka ndodhur në Tiranë apo në qytete të tjera? Në gjitha qarqet. Madje është arritë deri atje, sa pavarësisht se udhëzimi i ministrit thotë që punojësit e policisë janë të lirë
të hapin numra llogarie në çdo bank të nivelit të dytë, ka ndodhur e kundërta në praktik. Punonjësit e policisë janë penguar që të përdorin numra llogarie nëpër bankat që ata i kanë dhe janë detyruar të hapin numra llogarie të ri në një bank të përcaktuar. Po megjithatë, kjo pjesa e bankës është një gjë që është e jashtëligjshme. Por fatalja është fakti që po detyrohen punonjësit e policisë që mos të shpenzojnë atë vlerë monetare që ju takon për dietat atje ku duan ata dhe si duan ata. Avokat, për cilin grupim policie po flasim në këtë moment? Pra kujt i përkasin? Një mesazh të tillë disponoj dhe unë në fakt, por e kam të pakonfirmuar në burime zyrtare në aspektin e drejtuesve të policisë. Për punonjës policie të gjitha niveleve, duke filluar kryesisht dhe më rëndomt te gradat komisar, nënkomisar, inspektor. Pra që janë tre gradat bazë të cilat janë në aktivitet përditshëm. Pra janë këto problemet e këtyre njerëzve në thonjzat vegjël. Si mund ta zgjidhin? Çfarë kanë bërë deri tani? Nuk kanë bërë asgjë. Nuk kanë bërë asgjë sepse kanë frikë flasin. Nuk e merr asnjëri mundimin që të bëjë diçka. Flasin atje në përqarqet e tyre të ngushta të vogla, por nuk e merr mundimin njëri të ankohet. Pra, po them edhe një herë, po e përkufizoj. Kujt i takon ta marr një vendim të tillë që dietat t'ju konvertohen Në karta supermarketesh të caktuara, e qartë. Kush e ka marrë këtë vendim? E madje ndër të tjera po më thoshin që supermarketi që nga përcaktuar është nga më të shtrenjtët sot në treg. Dhe këta janë detyruar pikërisht që të konsumojnë dhe të blejnë atje në atë supermarket, se ashtu ka ardhur urdhri i pashkruar. Se me ti urojmë mirëseardhjen edhe avokatit të Durim Barjamaj. Avokat, përshëndetje. Përshëndetje, Afina, mirëse dëgjeta. Avokat Amataj, çfarë mund të bëjnë në vlerësimin tuaj më tej? Sigurisht, përveç edhe ndjekjes së rastit nga ana e mediave, që shpeshherë janë zgjidhja e problemeve edhe për administratën, por edhe për policinë. Është jo vetëm e paligjshme, jo vetëm abuzive, por kanë krijuar monopol, Dafina. Janë 11.000 punonjës policie që janë detyruar të bëjnë blerjet në një vend të caktuar se e do dikushi. Nuk e dim se kush është ky dikushi. Kështu që në këtë sens, ai që ka dhënë të urdhër, patjetër që nuk ka qenë në nivelet e ulta, ka qenë në nivele, ndoshta edhe nivele politike. Duhet marrë masa që nga drejtori i përgjithshëm i policisë, që të marrë masa për të parë apo zbatohet urdhri i tij apo jo, se në pikën 2 të urdhrit të drejtorit të përgjithshëm aktual, këtij që është zëvendësues, është thënë që punonjësit e policisë mund të hapin numra llogarie në çdo bank, siç është e drejta e çdo qytetari. Por ai urdhër ka shkuar shumë keq poshtë. Në qartë. Avokat, po në Vlorë konstatohet një problem i tillë? Shiko, Dafina, unë ndoqja me vëmendje që nga fillimi atë çka diskutuat ju, dhe mendoj se ngjarja e rrugës së kombit e policave të rrugës kombit është shumë e rëndë për policinë e shtetit. Për sa diskutoni me kolegun tim Amataj, për sa i përket trajtimit ushqimor, shiko, nuk mendoj që policia e shtetit duhet bëjë veprime të tilla sepse kanë ngelur pa marr akoma orizin dhe makaronin. Unë e kam thënë që një punonjës policie që ka hyrë në policinë e shtetit duhet të përfaqësohet me dinjitet, duhet të ketë atë kornizën e tij sepse përfaqëson shtetin dhe është siguria tek sytë e qytetarëve. Ajo ngjarje për mua është në kuadrin e një organizate kriminale, e them pa drojtje. I referojnë asaj që ka ndodhur në rrugën e kombit? Po, asaj që ka ndodhur në rrugën e kombit është shumë e rëndë që një polic me uniform, dhe në rastin konkret për fat keq nuk është një polic, por është një skuadër e organizuar. 22 deri tani, por hetimet vijojnë, ndoshta do të kemi edhe të dhëna të tjera dhe efektiv të tjerë që përfshihen në vijim. Absolutisht, ajo është, Dafina, ta jap me siguri të plotë, ajo është në të gjithë Shqipërinë. 22 janë vetëm te rrugë e kombit. Po ta shikosh, në të gjithë Shqipërinë është e gjithë policia inkriminuar. Është e gjithë policia inkriminuar. Nuk e di, janë ata personat përgjegjës që duhet të vënë dorë, duhet të ndryrojnë urgjentisht sepse situata është katastrofike. Unë e shikoj edhe tek
por e shikoj me skepticizëm, sepse shikoj dhe mënyrën e organizimit për të zgjedhur drejtuesin e ri të policisë, drejtorin e përgjithshëm të policisë. Deri tani janë 15 kandidatura, ka dalë ministri i brendshëm, ka thënë që ne do të zgjedhim më të mirin, po paraqisin ato shkresa. Cilat janë pritshmëritë që keni edhe si e keni parë deri tani këtë proces, duke qenë se do t'i referohen në mënyrën e përzgjedhjes edhe ligjit të ri të policisë? Absolutisht, Dafina, nuk kam asnjë pritshmëri, absolutisht që e shikoj me skepticizëm. Të gjitha ato që thuhen lart e poshtë nga ministri i brendshëm apo drejtuesit e tjerë të policisë së shtetit, për mua nuk ka për të bërë asgjë, sepse ato janë është privilegj i vendeve skandinave, do thosha, zgjedhja e një drejtuesi të tillë. Po ne shikojmë pse kjo furtun në radhët e policisë, në radhët drejtuese në vlerësimin tuaj? Po ne shikojmë në përditshmëri, ta mbaroj ja mendimin, ne shikojmë në përditshmëri që dhe për zgjedhjen e një juristi në bashki, pavarësisht se nga ana formale bëhen të gjitha ato, dhe në fund do të zgjidhet atë që do kryetari bashkisë. Tani të lutem, nuk mund të besojnë me këto gjëra. Është ministri i brendshëm që është në detyrë, ka të gjithë të drejtën e tij për të zgjedhur një nga drejtuesit, një nga ata që beson ai, por ti lën këto formalizma dhe ti lën këto, domethënë, për të hedhur sy popullit dhe sy popullit apo i syve dhe atyre që janë të interesuar për të pasur një drejtues policie, se do të zgjidhet me një konkurrent të ndershëm. Pse ishte e nevojshme atëherë, duke qenë se në analizën tuaj ju theksoni se do t'i zgjedh pushteti, qoftë në nivel qendror, qoftë në nivel vendor të qeverisjes, këto drejtues të rinj të policisë. Jemi në mes të mandatit, në përfundim të këtij mandati, por nuk kemi pra një ndryshim në drejtim, qoftë në nivel vendor apo qendror të qeverisjes sa i përket kaut politik. Pse kjo furtun në radhët drejtuese të policisë së shtetit? Ose pse situata, shikojnë dhe vetë drejtuesit, shikojnë dhe vetë qeveria dhe ministri i brendshëm, të gjitha ata që kanë ardhur janë ndërruar e shikojnë që situata në policinë e shtetit është katastrofike. Tani, në asnjë vend të botës së tretë, nuk po flasim për Danimarkë e Suedi, po në asnjë vend të botës së tretë nuk mund të gjesh një organizatë kriminale si organizata e policave të qarkullimit në rrugën e Kongut. 22 persona të organizuar në mënyrë perfekte. Ne flasim për këto grupet kriminale që përdorin këto platformat për të organizuar aktivitetin e tyre kriminal. Po ja dhe kjo një lloj aktiviteti kriminal është dhe e bën policia e shtetit. Pra, dhe ata e din fare mirë ku e kanë nivelin e policisë. Por për mua është shumë e vështirë, do të jetë shumë e vështirë për të arritur aty ku duhet policia e shtetit, sepse në fund të fundit këta nuk kanë më kontingjent për të çuar në ku do ta gjejnë drejtuesin e policisë së shtetit, ose ai drejtues ta zëm se do të vijë një drejtues i përkryer i policisë së shtetit. Ku do të gjejë kuadrat për të punuar drejtuesi policisë së shtetit? Gjithë kuadrat e policisë, 90% e kuadrat e policisë janë të inkriminuar. Ku do të gjejë? Ku bazojni që e bëni një deklaratë të tillë? 90% të inkriminuar është dramatike. Po pse nuk ju duket dramatike në një rrugë aty në rrugën e Kombit në 150 kilometra aty janë 22 punës të inkriminuar, 22 punës. Shumë pa diskutim që është shumë e rëndë, avokat, po nga ana tjetër është një strukturë e tërë, janë mbi 11,000 efektiv, të cilët ju thoni se 90% janë të inkriminuar. Po, është e pa diskutuar sepse e thonë të gjithë qytetarët. Qytetarët që ndeshin në përditshmërinë e tyre në jetën e tyre me punësit e policisë së shtetit. Mirë, shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak, do të kemi në vëmendje edhe atë çka ka ndodhur gjatë ditës së sotme në komisionin hetimor për sterilizimin dhe një tjetër koncesion në shëndetësi me pranga në duar, siç ne bëmë me dije që në nisje është dërguar në ambientet e kuvendit edhe ish zëvendës ministri Riepaj.
Jemi në një transmitim të drejt për drejt të Breaking, do të bëjmë flasim për zhvillimet që lidhen me policinë e shtetit, por sigurisht edhe me atë çka po ndodh në institucionet e drejtësisë. Me mua në lidhje të drejt për drejt janë kreu i dhomës së avokatisë në Fier Ermal Hamataj dhe kreu i dhomës së avokatisë në Vlorë Durim Barjamaj. Të dy edhe pranë gjeografikisht të si dhoma. Avokat Hamataj, për para publicitetit, kolegu juaj përmëndi edhe se si po funksionon në vlerësimin e ti pikërisht të gara për drejtuesit e policisë së shtetit. Qëfar pritet të siel në vlerësimin tuaj? Se ngrit kjo pyetja pse po bëhet me konkurs. Nuk po bëhet me konkurs se ata kanë ndonjë qef për ta bërë me konkurs. Konkursi por, është detyrim për t'u bërë. Nuk është ngritur fare si pyetje, por çfarë do të ndodhë? A do të ketë një ndryshim në drejtim të parandalimit të ngjarjeve kriminale, zbulueshmërisë së tyre, rendit dhe sigurisë së tërësi? U bë ndryshimi në ligj dhe tani ngelën peng, nuk kanë çfarë bëjnë edhe po bëjnë sikur po e respektojnë ligjin. Pra kjo ishte ideja e saj. Dhe si çdo garë në Shqipëri, aq më tepër kjo e policisë, e drejtorisë së përgjithshme, po themi që është gjë e madhe, nuk është gjë e vogël, kështu që t'ia lënë garës. Pra, këto gjërat e mëdha nuk i lihen asnjëherë garës. Këto gjërat ku vendosen këto gjërat e mëdha? Po, këto gjërat e mëdha vendosen që të emrat e personave që po lakohen, e keni parë ju që për disa nga këta punonjësit e policisë që po kandidojnë, madje kishte dalë njëri tani që ishte në kërkim policor, ai me arrest në burg edhe kishte çuar dokumentat, po konkuron për drejtor të përgjithshëm policisë shtetit. Se këtu është vendi i çuditërave, më kupton? Ky ishte i fundit fare. Po për këta të tjerë të keni parë, kanë dalë 10 emra aty dhe dalin 10 të tjerë që godasin këta 10. Dolën dhe 5 emra të tjerë, dolën këta 10 parë, goditën këta 5 fundit. Dhe në fakt dhe personi që po përgojohet që do bëhet drejtori përgjithshëm i policisë është aty brenda te lista, deri tani nuk është marrë njerëj konkretisht me emrin e tij, e çuditshme, se duket sikur edhe sulmet janë të koordinuara, se këto do sulmojnë edhe këto do lejojnë. Por që për mua nuk ka fare rëndësi se kush do bëhet drejtori përgjithshëm i policisë. Drejtoria është një institucion i cili ndër të tjera përçon ca rregullore, ca urdhëresa se si duhet funksionoj policia e shtetit. Por këtu problemi nuk është te drejtori i përgjithshëm i policisë. Këtu problemi është te varësia që ka drejtori i përgjithshëm i policisë te pjesa politike e gjithë. Pra, në qoftë se këtu gjëja nuk shkon mirë me policinë e shtetit, nuk është dhe thjesht dhe vetëm faji i drejtorit përgjithshëm policisë apo i sa drejtorëve të qarqeve që janë të korruptuar dhe janë bërë miliarderë. Këtu problemi qëndron te fryma, tek politika ose te rëndësia ose te dëshira që kanë pjesa e politikës që ta bëjnë ose mos ta bëjnë pjesën e policisë. Dhe në këtë kuptim, drejtori i përgjithshëm është thjesht dhe vetëm një emër, i cili do punoj me po të njëjtët punojës policie. E qartë. Dhe madje ky emër nuk është se deri sot nuk ka qenë këtu. Këtu ka qenë. Qoftë gjëja është bërë keq, që nuk po funksionon, ky kushdo që do bëhet drejtori përgjithshëm është pjesë e fajit pse gjëja po shkon keq. Pra, është pjesë e gjithës, nuk po e marrim nga hëna tani edhe po i themi, hajde tani bëje policinë. Ai këtu ka qenë. Pra, drejtuesi i parë ose drejtuesi i lartë, se doli dhe një shifër dje dhe po është e vërteta, se ma konfirmojnë tani dhe punojnë policie, në gjithë Shqipërinë nuk janë më shumë se sa 15 apo 20. Mosha mesatare e këtyre 15-20 ka shkuar 65 vjeç, 63 vjeç. Pra, këta persona janë, këta që kanë qenë para 30 vjetësh, këta janë prapë atje. Dhe në këtë drejtim nuk presim se do bëhet ndonjë gjë e madhe nga policia apo nga drejtori i përgjithshëm. Por ajo që është për të ardhur keq, është fakti që posajohen këto garat e mëdha, thua ti, domethënë se këtu do ketë ndonjë sinqeritet në gjë. Por nuk as gara nuk është e sinqert, as ai që do vinë nuk ka për të bërë ndonjë ndryshe nga ç'është bërë deri tani. Por nuk ndryshoi fryma politike dhe linja politike që ka ai drejtori mbi kokë. Richard, edhe në lidhje me çështjen që trajtuan përpara publicitetit avokat Hamataj, që ju e ngritës si shqetësim për efektivët e policisë në lidhje me dietat, të cilat janë konvertuar në kupon të detyrueshëm ushqimor, në fakt në kukës, pikërisht marketi i përcaktuar nga drejtuesit e policisë nuk gjendet, do duhet të udhëtojnë deri në Shkodër. Të paktën është ky një mesazh i fundit që më ka ardhur, por gjithmonë ne do ta konfirmojmë edhe në nivel zyrtar, nëse është skandal në fakt. Unë që e thash, e mora përsipër përgjegjësinë e saj, se nuk ma ka thënë njëri, kam me qindra mesazhe tani që e ngrenë. Po, në fakt ndjekësit edhe unë kam një mesazh të fundit dhe...
në disa qytete nuk gjendet madje ky market. Ai market nuk gjendet në pjesën dërmuese të qyteteve. Ky është problemi tash, se po i lën njerëzit atë e disa zhlera që merret për atë është 90.000 lekë të vjetra. E qartë, do duhet të udhëtojnë në qytetin tjetër. Por fal, a bëjmë llogaritë thjesht? 11.000 punojnë policie, herë 90.000 lekë në muaj, nuk janë më 5 lekë qelpta, thaj, janë 100 milion lekë qelpta në muaj. Më fal ta fina. Po, avokat. Po, ja, ky fakt nuk është, më fal, nuk është i turshëm. Tani, i thua policit si ti shko në Shkodrë, ose dhe aty në Kukë, s'ku di unë, nuk po e marri që e kanë shoshë në Shkodrë, po aty në Kukë, shko tani me toloni dhe shko plima. E qartë. Po jep ja lekë, nuk ka në Kukës si ajë supermarket, pra nuk e gjën në Kukës, nuk e gjën asë në Lushnje, nuk e gjën asë në Golem, nuk ka pra. Të garantojnë do të japin ushqime të skaduara, më të ushqime të skaduara, pra ne jo përte. Jo, fan, ata them edhe të fundit me që ma kujtoj durimi, Dafina, dyshimet janë që në këto markete, përmes këtyre dietave, po jepen stoqet, po jepen ato që kanë ngelur aty, e kuptoj. Ma do jepen ushqimet e skaduara. Po të shë. E lëmë më njanë, do të ndjekim sigurisht edhe në ditët e ardhshme, do të kalëm në një tjetër çështje, gjatë ditës së sotme është dërguar në ambjentet e kryesisë së kuvendit, pikërisht në komisionin hetimor për koncesionet në shëndetësir, zëvëndës ministri shëndetësisë Klodian Rjepaj, për më se 5 orë në fakt ka dhënë dëshmi në këtë komision është dërguar me pranga nga ambjentet e paraburgimit. Ndjekim shkurtimisht një material e më pas do të diskutojmë me dy avokatët se çfarë pritet të zbulohet pikërisht edhe nga ky komision i posaçëm. Kujtojmë se të dy koncesionet që po diskutohen në komisionin e posaçëm të shëndetësisë janë prej kohësh në dyert e prokurorisë së posaçme. Madje për njërin prej tyre kanë përfunduar edhe hetimet. E ndjekim. Me pranga në duar, ish zëvendës ministri shëndetësisë Klodian Rjepaj, ju drejtua kryesisë së kuvendit për të dëshmuar lidhur me koncesionin e sterilizimit. Në dëshminë e tij, Rjepaj u shpreh se ishte në dieni të masterplanit të QSU-s për sterilizimin, por nuk ishte njohur me memon e Ugerta Manasiliut, asoku e drejtoreshe e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ku thuaj se reparti qendror i sterilizimit kishte teknologji ekzistuese avangard dhe kapacitet të mjaftueshëm për ndërhyrje. Memo që ka përgatit zonja Manastiliu ka autorizin e zonjës Manastiliu vetëm në faqen e parë. Pjesa tjetër është e gjitha plani që ka bërë top consult për repartin qëndror të sterilizimit. Nuk është, do të thënë, ajo është publik, ajo është një informacion që e kanë të gjithë, edhe pa memo. Memo ajo është bashkangjitur planit që top consult ka bërë, ajo memo nuk e kam parë në atë kohë, nuk më ka ardhë mua, nuk e di ka përgjigje ose jo. Pra janë dy dokumente të ndara të cila janë bashkuar në një. I pyetur nga kryetaria e komisionit Albana Vokshi për rolin e Ilir Rapajt dhe Umbros të Çinit gjatë vizitave në Itali, ish zëvendës ministri shëndetësisë dhe këtë shpjegim. Zoti Ilir Rapaj ka qenë i ngarkuar nga rajoni Umbrias si personi i kontaktit që do mbante lidhjet për të ndërtuar marrveshjen me rajonin e Umbrës. Në parantez, duhet të them që nuk është një gjë paralele krejtësisht me procedurën e koncesionit, nuk është e njëjta gjë, sepse teksti i marrëveshjes nuk përmban absolutisht asnjë gjë për sa i përket kësaj procedure. Pra, zoti Ilir Rapaj ka qenë i ngarkuar nga rajoni për të hartuar draftin e marrëveshjes. Pra, rastësisht edhe zoti Umbro Staçini, edhe Ilir Rapaj janë pjesë e servici Italias që fitoi koncesionin, këtë do thonë. Nuk rastësisht, po flisim okay. Kush fitoi koncesionin, po flisim për këtë gjë, ju sqarova për këtë gjë. Vokshi u ndalet e tek ndryshimet në shifra dhe kosto në dokumentet e procedurave të koncesionit të sterilizimit, të cilat ish zëvendës ministri justifikoi si lëvizje të nevojshme në shifra për të balancuar elementët. Përmendet shpesh në fakt, po do të mbyllësh një çështje ngri një komision hetimor, por në rastin konkret, avokat Barjamaj, çfarë mendoni se do të zbulojë ky komision i posaçëm dhe si do të ndikojë dëshmia e sot me ish zëvendës ministrit të shëndetësisë Rjepaj në vlerësimin tuaj? Shiko ta fina, ky komision hetimor më duket si tolonat e makaronave dhe të orizit policave më. Por kjo shkon për te i satirës dhe qesharakës si bëjnë me policat, sepse mua më duket shumë jo ligjore.
Eton komisioni parlamentar me dhe pyet një të dyshuar, një personën e tim që është arrestuar nga prokuroria posaçme, është në masën e sigurisë arrestuar dhe gjithë pyetja e tij jepet nga mediat, e dëgjojnë të gjithë, pra mund të dëgjohet nga personat që mund të kërkojnë dhe të fshihen hetimin. E qartë. Unë nuk e kuptoj, është prokuroria posaçme ajo që ndjek penalisht dhe bën ndjekjen penale. Atëherë çfarë do të zbardhë dhe çfarë do të hetoj kuvendi? Prokuroria posaçme në rastin konkret i ka dhënë leje të dyshuarit, të arrestuarit për të shkuar sepse e ka detyrim ligjor, sepse e thret kuvendi i Shqipërisë, por nuk kuptoj atë se çfarë do të hetoj kuvendi dhe ku do të dalë me këtë hetim, sepse ai që po heton është prokuroria posaçme, është spaku dhe çdo provë që mund të ketë si nga organi i kuvendit, si nga organet e tjera, si nga qytetarët kanë detyrim ligjor për t'ia çuar atij organ që po heton. Pra, kjo për mua është qesharake dhe nuk do të çoj asnjëkundi përkundrazi. Për mua ndoshta është një përpjekje për të ndihmuar personat e tjerë që pare mirë mund të ndiqeshin dhe mund të jetoheshin nga organi i prokurorisë, SPAK-u, dhe për të dhënë mundësi atyre që të fshehin prova, të manipulojnë prova apo të sajnë prova për të shmangur ndjekjes penale. Avokat Barama, e shumë kënaqësi t'u kishim në këtë komunikim. Avokat Hamata, i për të vijuar më tej në lidhje me pritshmëritë që u keni sa i përket produktit final të këtij komisioni hetimor. Qoftë ndoshta edhe asaj që ndoqët gjeditës sësotme në seancë, marjes në pyetje për mëse 5 orë të ishë zëvëndës Ministri të Shëndetësisë, cilat janë mundësit paralelisht me esurin që ka pasur SPAK. Zakonisht opozita shprehur se ajo çka do të konkludohet në fund në raport të një komisioni hetimor do t'i dorëzohet SPAK, por a janë në kushtet sot kur mund të zbulojnë diçka më shumë se sa ka bërë prokuroria e posaçme? Shiko, në fakt edhe mua më duket pak kuptim, se pra që ko sa atributin për të ngritur akuzën dhe për të bërë hetimin, ja kemi dhënë prokuroris dhe prokuroria deri diku e ka bërë gja, sepse e ka në masë siguria të personin, nuk e di se çfarë informacione shtesë do të duhet ose ka ndërmend nxjerri komisioni. Dhe pasaj pjesa tjetër që këto informacione shtesë që do nxjerri komisioni do t'ia çojë prokurorisë së posaçme. Kjo më duket pa kuptim, sepse prokuroria e posaçme, duke qenë se është duke kryer hetimin në atë drejtim, të gjitha informacionet që do i duan, do i marrë vetë duke pyetur personat dhe personat e dyshuar. Dhe nuk besoj që prokuroria e posaçme është duke pritur ndonjë përfundim të komisionit, se a thua që komisioni mund të nxjerrë diçka. Më dëgjoni, Dafina? Po, ju ndjek. Pra, në këtë sens nuk pres ose nuk besoj që prokuroria është duke pritur përfundimet e komisionit hetimor. Nuk ka asnjë lidhje. Dhe për mua duket më tepër se ata anëtarët e komisionit janë atje duke bërë gjasme se po bëjnë punën e tyre, se duhet ta bëjnë dhe paguhen për atë punë në përditshmërinë e tyre dhe janë duke bërë gjasme rolin e hetuesit. Kur ndërkohë ata persona, unë nuk e di, ato 5 orë që ata deklaruan sot para komisionit, ato materiale ata e kanë deklaruar dhe në prokurorinë posaçme. Kështu që realisht më duket mungesë efektiviteti dhe humbje energjie e kot për një gjë që po e heton prokuroria. Ne problemin e kemi që këto komisione duhet hetojnë dhe ta bëjmë punën mirë përpara se të fillojë hetimi prokuroria. Se po filloj hetimi prokuroria, nuk ka nevoj më të bësh hetim administrativ. Se në fund ditës, hetimi që bën komisioni është administrativ, nuk është se sjell ndonjë penalitet, as ndonjë pasojë të madhe. Kështu që, për aq kohë sa këto komisione nuk funksionojnë atyre ku duhet, në rastin në fjalë, më duke sikur janë duke bërë atë rolin e të paditurit dhe po na hedhin hiç syve duke thënë që ne jemi duke bërë punën tonë. E qartë, po ndërkohë sa i përket esurisë e hetimeve dhe angazhimit të prokurorisë së posaçme në lidhje me sterilizimin, është marrë i pandehur edhe ish ministri i Shëndetësisë Beqaj, por në një masë sigurie detyrim paraqitje për atë rast, teksa është në arrest për shpërdorim të fondeve kur ishte në krye të SASPAK, fondeve të Bashkimit Evropian. Ju si e keni parë angazhimin e SPAK në lidhje me këtë rast?
Shikon, në rastin e kësaj dosje, unë kam parë realisht që është bërë punë efektive dhe nuk është vetëm një person, janë disa persona, pra është krijuar një linjë bashkëpunimi mes gjithë personave për çdo figurë të veprës penale që ata kanë konsumuar dhe gjenden atje ku gjenden sot. Kështu që në këtë drejtim sa i përket kësaj dosje, mua më duket sikur hetimet kanë nxjerrë fryte dhe vazhdojnë ende të nxjerrin fryte para që kosta shtohet numri i të arrestuarve apo numri i personave që janë në masë sigurimi. Ndërsa për rastin konkret të zotit Beqaj, pastaj kjo ishte diçka që e kemi diskutuar edhe më përpara që një person i cili ishte në një masë sigurie vazhdonte aktivitet pa lishëm sa detyroi prokurorin caktonte edhe një masë tjetër sigurimi si ajo e arrestit në burg. Kjo mos paku tregon pa përgjegjshmërinë totale të politikanëve tan ose pa ngopshmërinë e tyre absolute ose faktin që ata e ndjejnë veten të gjithë pushtetshëm sa ti duke qenë në hetim ja lejon vetes që të bësh edhe një vepër tjetër penale. Mirë, duat ju pyes së fundmi, në fakt e kemi diskutuar dhe më herët, kreu i partisë së Lirisë ish presidenti Meta vion akuzat të forta ndaj strukturës së posaçme. Si e shihni ju këtë qasje, në fakt edhe të zotit Berisha, e kanë vënë strukturën e posaçme në qendër të akuzave të vazhdueshme, e në fakt të dy janë nën hetim, zoti Berisha tashmë është edhe me një akuzë zyrtare për ish kompleksin partizani. Shiko, për mua është e gabuar. Për aq kohë sa mendon dhe beson që mund ta provosh pafajsinë tënde përpara organit procedurës, shko atje, çu provat, jep deklarimet dhe sillu me përgjegjshmëri, pra siç sillet pjesa më e madhe e qytetarëve shqiptar. Por nëse kushdo do ja lejonte vetes dhe do kishte mundësinë verbale përmes mediave të godiste institucionin në atë formë, do ishte një hamulli totale. Dhe për mua si jurist është e pafalshme që të veprohet në atë mënyrë. Por këtu duket sikur ka një rregull tjetër për ata që janë njerëz jo normal, me ne që jemi njerëz normal. Ata ne na thonë që duhet të respektojmë institucionet dhe kur vjen puna që atyre duhet të respektojnë institucionet, ndodhe kundërta. Kështu që në këtë pikë në krye të herës ju edhe ndoshta shumë juristë të tjerë janë shprehur se nuk do duhet të ndërmerret një nismë nga ana e dumanit të ketë një reagim, por tashmë është kthyer në një retori të përditshme. Pra përpos përplasjeve politike që shohim, këto eksponentë të drejtues të opozitës, të dy subjekteve kryesore të opozitës, janë thuajse në përditshmëri duke sulmuar kreun e strukturës së posaçme. A duhet të ketë një reagim? Çuditërisht nuk kam qenë nga të paktit që kam thënë që duhet kishte një reagim. Duhet kishte një reagim. Domethënë përfaqësuesi i prokurorisë posaçme nuk mund të fshihet. E nuk mund të bëjë sikur këtu nuk po ndodh asgjë. Se në fund të ditës, ai përfaqëson një institucion i cili në momentin që baltoset, titullari duhet të dalë dhe duhet të mbajë një qëndrim për të treguar njerëzve dhe për të dhënë atë imazhin që këtu flitet me prova, flitet me dëshmi, me deklarime, me hetim dhe nuk bëhet gjëja personale, sepse duket sikur zoti Meta e ka marrë personale me zotin Dumani. Po fal, por ne të tjerë që dëgjojmë, hajtë se nesër mund të jem unë, mund më bjeri mua rasti që t'je mund personi i pandehur. Qa të më thë, do dalë edhe unë të shaj me që më vinë ndërmën drejtusin e prokuroris dhe nga ana tjetër prokuroria mos bëja një reagim, nuk më duke normale, sepse edhe personi që po bën reagimi nuk është një qytetar do si do. Është një person që deri dje ka përfaqësuar shtetin shqiptar, ka qenë presidenti i Republikës, ka qenë kryetari i parlamentit, nuk e di sa poste ka mbajtur. Dhe në këtë drejtim, mendoj që një reagim nga ana e prokurorisë do ishte e nevojshme. Qoftë ky reagim mediatik, qoftë edhe me mjete të tjera, sepse ka mjete të tjera procedurale. Si? Po patjetër. Po e para njëherë janë bërë akuza, janë bërë shpifje. Qoftë Dumani, zoti Dumani i konsideron se këto nuk janë të vërteta, shkon dhe i kallëzon penalisht personin në fjalë për shpifje. Pra, kjo është një ndatë rrugët që mund të vendosësh dinjitetin e tënd, personalitetin tënd apo të institucionit që ti përfaqëson. Por kjo fakti që ai bën sikur asgjë nuk po ndodh, mua të paktën nuk më duket normale. Avokat Hamata, ai shumë kënaqësi t'ju kishim në këtë komunikim. Faleminderit juve. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të jemi pas pak me të tjera zhvillime, sigurisht do të përcjellim situatën më të fundit në Itali, prej dy ditësh rajonet të tëra janë në ujë. Por çfarë po ndodh aktualisht, cilat janë masat e marra, sigurisht do të fokusohemi edhe tek kapacitetet në nivel institucional vendor, veçanërisht në Shqipëri, në rast të situatave të përmbytjeve. Pas pak na ndiqni.
Jemi në një transmetim të drejt për drejt të breaking, si që bëra me dije për para publicitetit, do të ndalemi tek situata mjaft e vështire për mbyteve që pokalojnë disa shtete në Europën qëndrore dhe lindore, e në fakt gjatë dy ditëve të fundit edhe Italia pokalon një situatë mjaft të vështirë, është përfshirë nga kushtet të këqija atmosferike, po ashtu kanë vërshuar lumenjtë, mijëra persona janë evakuuar, dy prej tyre rezultojnë të zhdukur, një situatë mjaft problematike në disa rajone të populluara në fakt edhe nga shqiptarë. Do të shkojmë në këto momente në një lidhje të drejt për drejt për të diskutuar mbi të dhënat më të fundit. Do të jemi me gazetaren avokaten Eva Pregu në Itali. Përshëndetje. Përshëndetje, më mbrëma. Faleminderit që jeni në Breaking. Ndërkohë në studio me mua është edhe zoti Agron Haxhimali, i cili përfaqëson aktualisht ka qenë për një kohë të gjatë drejtues i shoqatës së bashkive në Shqipëri, i angazhuar shumë me pushtetin vendore mbi të gjitha me mundësitë dhe kapacitetet që ka pushteti vendor për të përballuar situatat të ngjashme që po kalon shteti fqinj. Mirëseerdhët. Faleminderit. Zonja Pregu, si është situata aktualisht? Çfarë masash janë marrë nga ana tjetër nga autoritetet? Tani, aktualisht situata është, domethënë, duke u përmirësuar. Kemi pasur një disa momente shumë kritike, me thënë të drejtën, parmbrëm dhe dje, siç mund ta shikoni edhe ju në videot e paraqitura dhe nga televizori italian, situata ka qenë mjaft kritike. Ka ndodhur disa përmbytje dhe disa lumi lamone, për shembull, ka shpërthyer shumë më rëndshëm në zonën e traversarës, në zonën edhe një qytet tjetër afër Banja Kavalos. Ka ndodhur dhe gjithashtu disa përmbytje jo deri në qendër, të paktën në zonën e Lugos deri në spitalin e tij. Nuk ka ardhur për fat të mirë akoma dhe shpresoj nuk do të vjen në Ravenna, qyteti ku unë jetoj, por të gjitha shoqëri, të gjitha asociatat, të gjitha aktivitetet, domethënë voluntarët që janë vullnetarët e zonës janë në aktivitet. Pasi ka një nevojë të jashtë mase për domethënë ndërhyrje në këto zona, ka helikopter të cilat kanë marrë qytetarët të cilët ishin pritnin vigjili del fuoco në qatijat e ndërtesave. Kemi pasur nga komuna me të thënë të drejtën shumë njoftime dhe alarmizme se si duhet të lëviznin dhe si duhet të silleshim në një zonë, në zona ku ishim në rrezik, por edhe në ato momentet që ju shikoni këtu në zonën, në provincën e Ravenës. E qartë, sigurisht që moti ka qenë i ashpër, nga ana tjetër kjo ka shkaktuar edhe vërshimin e lumenjve, por ishte parashikuar se do të ishte një situatë e vështirë nga ana e sinoptikanëve. A kishin marrë masat e duhura në vlerësimin tuaj bashkitë, komunat respektive që janë prekur sot më shumë nga përmbytjet? Me thënë të drejtën, unë nuk mendoj se janë marrë masat e duhura, domethënë për të evituar një përmbytje të tillë, pasi siç ndoshta për të evituar një pjesë të pasojave. Një pjesë të pasoja, por domethënë përderisa ka pasur përmbytje nuk janë marrë të gjitha masat e duhura. Ne nuk duhet të ndodheshim në këtë periudhë, domethënë mbas një viti e gjysmë pak a shumë në një situatë, po të njëjtën situatë që ka ndodhur dhe vjet këtu në Emilia Romagna, pra janë të njëjtat pak a shumë të njëjtat zona, janë pak a shumë të njëjtat lumenjtë, domethënë ka shpërthyer pak a shumë në të njëjtat pika. Kështu që për mendimin tim nuk duhet të ndodhte përsëri këtë vit. Por janë marrë, domethënë paraprake njoftime apo domethënë kanë larguar personat nga shtëpitë, Vigjili del Fuoco dhe të gjithë organizata domethënë kanë shkuar për ndihmën e shpejtë. Këto janë domethënë masat që ka marrë, mund të them, komuna dhe provinca e Ravenës, domethënë për të ndihmuar. Duke u referuar edhe raportimeve të dieshme por edhe publikimeve të mediave italiane, dy persona rezultonin të zhdukur. Sa i përket problematikave në jetën dhe shëndetin e njerëzve, çfarë informacioni keni deri tani? Deri tani unë, domethënë, informacionet e drejtë për drejta më rezultonin fillimisht dy persona të humbur. Domethënë gjithashtu fliter se këto dy persona domethënë ishin shkak domethënë e një çatie që kishte rënë në zonën e traversarës. Por nuk është akoma e ditur dhe e konfirmuar 100% se me të vërtetë, domethënë, është një lajm efektiv dhe real, domethënë deri më sot.
nuk kemi pas konferma se këto dy persona me të vërtet kanë qenë në më thënë të përfshirë dhe kanë humbur jetën në këto ngjarje. Në fakt urojmë të mos ketë asnjë humbje jete, të mos ketë probleme paçka se dëmet materiale duken të konsiderueshme. Zonja Pregu, faleminderit që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Urojmë një kalim, kapërcim sa më të shpejtë të kësaj situatë të vështirë edhe për Italinë, por siç ne kemi publikuar gjatë ditëve të fundit, edhe shtetet e tjera, Rumania, Polonia, Çekia apo ashtu Austria janë përballur me një situatë të pazakontë për mbytyesh dhe vërshimit të lumenjve. Po Shqipëria, nëse do të gjendet në këtë stuhi apo në stuhi të ardhshme gjatë sezonit, gjatë muajve të ardhshëm të dimrit. Zotja Xhimali, tashmë drejtoni edhe Institutin e Bashkive, por me një karrierë shumë të gjatë, njohës mjaft i mirë i pushtetit vendor, pasi siç unë thash, keni drejtuar për vite të tëra Shoqatën e Bashkive në nivel kombëtar. Sa gati është pushteti vendor për të përballuar situata të vështira për mbytyesh? Shiko, ka një progres të ndjeshëm dhe një gatishmëri të mirë në fakt të institucioneve qendrore të agjencisë edhe të bashkive, edhe pse ngelen. Për mendimin tim në masa përgatitore shumë të ulta akoma, për mjaft arsye, e para për e lidh me njohurinë, edukimin, me mënyrë me largpamësinë, se ky proces kërkon largpamësie dhe diskutojmë dhe pak më vonë. Sepse e lidhëm me Italinë, për shembull, një nga rajonet më të prekura, Emilia Romana, rezulton se nuk i ka shfrytzuar fondet pushteti vendor, fondet e akorduara nga qeverisja qendrore për të marrë masa, do të kishin minimizuar disi këto pasoja të përmbytjeve. Pa në mënyrë të padiskutueshme, në vijim të kësaj, në fakt kur e dëgjoj atë ndjej keqardhë që i kanë fondet dhe nuk i shpenzojnë. Nëse vim tek bashkitë shqiptare, a kanë fonde bashkitë shqiptare? Ja, po, kanë shiko, Ja, shiko, këtu unë kam marrë buxhetin për vitin 2024. Buxheti për mbrojtjen civile pra shërbimin e zjarfikse është 15 milion euro për 61 bashkitë të Shqipërisë. Nuk dua të bëj dramën në këtë që po tregoj, por për të bënë një krasim, për hir të vërtetës është e nënfinancuar si shërbim, por akoma më keq mbrojtja civile, masat parandaluese, investimi në largpamësi për të parashikuar ngjarje të tilla, për t'i dalë përpara ngjarjeve të tilla, për të investuar në parandalim, mbetet shumë i ulët tek ne. Pse them këtë? Ju i referoni Evropës, Italisë dhe Evropës veriore dhe vendeve të tjera, për të cilët janë shtete me potencial shumë të mëdha edhe patur shumë probleme. Në qoftë se ndalon Austria ka akorduar 1 miliard euro. Pa diskut, po pra 1 miliard euro ne nuk i akordojmë për buxhetin e bashkive për 10 vjet. Por jo vetëm për këtë çështje. Ajo që më bëri përshtypje tek intervista, pe zonja raportoi që ka ndodhur një tan ngjarje edhe vjet. Çfarë ndodh kjo? Këto janë leksionet të panzjera nga autoritetet lokale atje. Kjo është një smundje në tërësi, në fakt, por e bëjmë apelin për qeverisjen tonë, për bashkitë tona, sepse tashmë ajo çfarë po ndodh në Evropë dhe në Itali ka përkufizohet si mot në ekstremet e tij. Ka kaluar çdo lloj. Të gjitha studimet tregojnë se edhe Shqipëria është një zonë kuqe e rreziku, i qoftë për përmbytjet, por edhe fatkeqësi të tjera natyrore. Po, në katër dekadat e fundit kemi pasur disa raste përmbytjesh masive me pasoja shumë të rënda në Shqipëri. Edhe ajo që është më e keqja në ne kemi rrit shumë të lartë këtyre fenomeneve në fakt, por pjesën më të madhe të këtyre rreziqeve kemi gati 90% nga përmbytjet, pastaj vinë zjarret në pyje dhe fenomenet të tjera. Ne kemi thënë, nuk kemi imunitet, as kush s'ka imunitet, por ajo që e bën më të parashikueshme këtë situatë, se këto fenomene nuk njohin stin, ne kështu i përkufizojmë kur mësojmë studentët që nuk ka më stin në këtë pikë, sepse të thuash që në mes të shtatorit ndryshimet klimatike kanë sjellë një impakt jashtëzakonisht të madh. Ne nuk jemi në mesin e dimrit. Ne kemi provu përmbytet Tirana, përmbytet Durrësi apo Vlora në mes të korrikut. Çfarë do të thotë që përsëris dhe njëherë politika qendrore lokale ndaj bën edhe këto politikat globale dhe evropiane, kur dhe qeveria shqiptare ka nënshkruar marrëveshjet e mirëkuptimit dhe shpjesë këtyre masave mbrojtëse për ndryshimet klimatike. Por nuk mjafto të shkuash, në fakt ka nevojë për më shumë veprime, sepse përsërisht njëherë kur ndodh në Austri, në Çeki apo ndodh në Itali, që janë vende të Bashkimit Evropian, vende për cilën ne kërkojmë ndihmë tek ne,
ne duhet lutemi që mos i kemi të tilla volum shirash, sepse me një volum të till shirash ne kemi pasojë jashtëzakonisht më dha. Prandaj rol tregua që në nisje të bisedës edhe fondin e akorduar për 61 bashki. Ma kreti vogël është, kreti vogël. Për të përballuar çdo problematik që ka lidhje me fatkesitë natyrore, pra jo vetëm përmbytjet zjarret, por edhe fenomene të tjera. Po, qeverisja qendrore dhe politikat e saj, sa i kanë pasur në vëmendje alarmin që kanë dhënë studimet edhe ekspertët ndërkombëtar në lidhje me rrezikshmërinë që paraqet Shqipëria si një zonë me risk mjaft të lartë për fatkeqësitë natyrore. Është shumë bukur në më pyet në fakt. Aty fillon origjina e zgjidhjes së problemit. Por jo vetëm në Shqipëri, jo nga qeveria shqiptare, edhe qeveritë tjera, edhe qeveritë e botës, kur mblidhen në kongrese siç ishte COP28 në Dubai, pse u angazhuan ato për reduktimin e gazrave serë, për uljen e temperaturës në 1.5 grad, apo masat të tjera, apo ekonominë qarkulluese, apo rrujtjen e rezervave të ujit, apo menaxhimin e... Sigurisht, është një problem në nivel global, por tashmë diskutohet tek fakti se sa janë kapacitetet e qeverive respektive për t'i parandaluar apo për të marrë masa në momentin që ndodhin. Shiko, tashti para nga qielli nuk i zbret asnjë qeveri, dhe qeverisë shqiptare dhe kombit shqiptar dhe vendit tonë nuk do t'i zbresi. Por ajo që është e rëndësishme dhe unë rekomandoj është që në fakt ato angazhime që marrin duhet t'i konvertojmë në politika kombëtare që të zbatojnë në nivel rajonal dhe lokal. Nga ana tjetër, po t'i marrim seriozisht edhe t'i shoqërojmë me plane pune, t'i shoqërojmë edhe me mjete financiare. Nga ana tjetër shkoj tek roli bashkive. Do t'ju tregoj vetëm një rast, një praktikë të mirë nga Bashkia Vlorë. Kam lexuar një raport me punonjësit e tyre që kanë bërë planin e përshtatshmërisë ndaj ndryshimeve klimatike. Një punë shumë e mirë. Është vetëm në letër apo po e konkretizojnë në terren? Ashtu, bukuri. Pyetje shumë ironike, prapo shumë e mirë sepse mësojmë nga këto. Momentalisht ajo është në letër. Por a duhet ta zbatoj? Duhet. A ka para mjaftueshëm Bashkia Vlorë? Sigurisht që nuk ka, po a duhet i gjej? Pa tjetër që duhet i gjej, po mjafto që kemi një filesë në atë bashki për të bërë këtë planin e përshtatshëm. Dhe si pas informacioni që u keni, kjo nuk ndodhë në bashkit e tjera, ndaj po e përmëndi që të marrin si model. Po e përmend këtë si një rast shumë i mirë që të 61 bashkitë e tjera, nuk e kam një listë të qartë nëse kanë bashkitë e tjera, me gjithë se këto janë në fakt edhe për bashkitë e vendeve të zhvilluar, unë i ndjek në këto konferencat ndërkombëtare, ka dhe atjeve probleme të tilla. Kur unë tregoj Vlorën, thë u sa mirë, paske esë më përpara ne nuk e kemi, për jetës të vërtetë, se janë këto vitet e fundit, po merë një përmas shumë të madhe, dijenia, njohuria, informacioni për këto ndryshimet klimatike, kudo. Por çështja është që nëse atje kapitali, mendësia, inteligjenca, infrastruktura, të ndryshme, teknologjia dhe mjetet financiare kanë një potencial tjetër. Ne kemi këtë potencialin më të vogël, por duhet të hecim në këtë lloj trendi dhe bashkitë e tjera duhet ta bëjnë. Ama cilat janë masat që në thelb rekomandohen për Shqipërinë? Sigurisht ato ndryshojnë në varësi të specifikave të zonave, por që edhe brenda çdo bashkie dhe brenda çdo rajoni. Po në thelb çfarë do duhet të përfshi ky plan masash? Atë duhet të përfshi plani i përshtatshmërisë, njohjen e terrenit, të kulturës, historisë dhe traditës, të njohësh gjeografinë e vendit tonë, të dish se ku i ke burimet, ku është rrezikshmëria e tyre, të kesh kuptuar nga historia dhe në ditët e sotme nga të vjen e keqja, ta vlerësosh rrezikun nëse është rrezik i ulët mesatar apo i lartë, në bazuar në këtë mund të marrësh masa. Për shembull, shkojmë le të themi te në Vlorë, nëse për Vlorën, në të gjithë këtë analizë demografike, gjeografike, fizike apo çdo lloj elementi tjetër që bën analizë, rezulton që Vlora probabilitet dhe riskun më të lartë e ka tek përmbytjet se ozon bregdetare, ka nivel të ullët me raport me detin, atëherë prioritetet i përcakto bashkia thotë ne duhet investojmë në këtë aspekt. Në qoftë se zjarri është i dyti, atëherë pa tjetër do investohet dhe përmbrojtje nga zjarri, por është një prioritet i dytë. Pra kanë këtë vlerën edhe për të parandaluar dhe për të investuar, por mbi të gjitha i jap rëndësi kësaj sepse shiko kërkon një proces edukimi. Kanë kapacitetet njerëzore, burimet e mjaftueshme për të bërë studime të tilla bashkitë në pasjush në analizën e vlerësimin tuaj duke njohur mjaft mirë për mënyrën si funksionojnë. Nuk, po ne nuk i kemi si Shqipëri, nuk i kemi dhe në nivel vendor, sepse analizat të tilla në fakt kërkojnë ekspertizë, kërkojnë specialistë shumë të mirë. Rasti që përmenda është bërë me asistencë kryesisht në mbështetje financiare
të projekteve ndërkombëtare, por kjo ka pak rëndësi. Por projektet së vërtetës kërkojnë goxha njohuri dhe ekspertizë dhe nuk mund t'i thuash një bashkie, po merr bëje edhe ti, se nuk është çështja të shkruash të zezën në të bardh, por është të bësh një analizë organike dhe të parashikosh ashtu siç duhet. Por thash kohët e fundit tash po zhvillohen jashtëmase çështje të tilla të menaxhimit të riskut e të ndryshimeve klimatike, të ekonomisë cirkulluese, për cilën edhe në Shqipëri ne kemi filluar ta ndjejmë këtë punë, është dhe çështje ndjeshmërie, edhe pse thash nëse vjen në prioritet të diskutojmë për çështjen ndryshime klimatike, ngrohtja globale, ekonomia qarkulluese, apo tulla llaçi hap rrugë me zhavorve, beton, se s'kemi ujë të pishëm, kanalizime, ne tek ne kështu kemi trashëguar dhe prioritet janë këto tjerat. Por për hir të së vërtetës, koha po na trego që në qofë se nuk mendojmë për këto gjërat që duket se janë më të mëdha, sepse nuk i shikon, nuk i ke në dorë, po s'ndodhi fenomeni, nuk mund ta zgjidhim dhe këtë problemin tjetër. Pra duhet jemi çik më larg pamës për këtë çështje. Pa diskutim, theksi do duhet të vihet tek perandalimi sa më shumë i pasojave dhe efekteve negative në momentin që përballemi me këto katastrofa natyrore. Po në rastin kur përballemi, qoftë edhe me përmbytje, çfarë ndodh me zonat që përmbyten, veçanërisht në drejtim të dëmeve që shkaktohen tek banorët, tek bizneset? Pra, unë solla në vëmendje rastin e fundit në Austri, 1 miliard euro të akorduara, ndoshta do të ketë një tjetër fond pasi të bëhet vlerësimi përfundimtar, sepse është bërë vlerësimi paraprak i dëmeve. Po, në Shqipëri, ka gjithmonë ato debatet, ka gjithmonë ankesa që vinë, jemi përmbytur vite më parë, por ende nuk kemi marrë kompensimet. Edhe pse është akorduar në raste të caktuara. Sot si funksionon? Shiko, ligji 45/2019 për mbrojtjen civile përcakton pikërisht ato që ju shtjelloni me shumë të drejtë, në raste të ndodhis kyre probleme të dëmtuarve, krijojnë këto, dalin këto probleme, pra kanë këto humbje në ekonominë e tyre, ato duhet të kompensohen. Masa e kompensimit deri në 8% të buxhetit të një bashkie të caktuar përballohet nga vetë bashkia. Në qoftë se ndodh në pushtet, deri 8% të buxhetit të pushtetit duhet ta përballojë bashkia pushtetit, 8% të buxhetit të bashkisë Tiranë, qoftë se ndodh në Tiranë. Në qoftë se kalon mbi 8% të buxhetit lokal, futet në lojë Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes së Mjedisit për të bërë këto kompensime. Sigurisht për këtë buxhet bashkitë në fakt dikur është parashikimi ligjor, po si funksionon? Po, pra, sa ndërveprojnë këto institucione, pushteti vendor me pushtetin qendror? Normalisht ka disakordanca, ka probleme, ka mospërputhje, në raport në vite më përpara bashkitë planifikonin një 4% që edhe ato me zore lëshoni. Edhe tashi që është 8% ka probleme në fakt kemi dëgjuar për problemet të Korrikut dhe të Gushtit nga zona Elbasanit apo e Kolonjës nga Breshi që dëmtoi fermat e krijoi probleme. Edhe ato janë në drejtën e tyre. Ligju përcakton që bashkia duhet ngrej grupet e vlerësimit, bëj proces verbalet edhe duhet sipas formulave dhe që i përcaktojnë aktet e Këshillit Ministrave duhet kompensohen. Ajo që është problem ne historikisht kemi të trashëguar një kulturë burokratike shumë të lartë, edhe pse po përmirësohet në fakt sërish ngelemi burokratik. Ngelemi burokratik edhe për arsye të proceseve të ngadalësisë së procesit, por ngelemi jo të shpejtë në shlyerjen e kompensimin e kësaj shumë edhe për mungesë të mjeteve financiare. Në këtë rast në fakt apeli shkon njëherë që bashkia ka për detyrë pjesën e vet 8% mos ta vonoj për hir të së vërtetë. Çfarë kaloi jashtë bashkisë nuk mund t'i kërkojmë llogori i bashkisë, por ajo që unë bëj apel dhe kam thënë disa herë dhe në formë kritike, të ndodhi ngjarja në territorin në juridiksionin tënd, ti e ke planifikuar se ke me vendim këshilli këtë 8%-in, ke grupet e gatshme të punës, bëj vlerësimin dhe qytetari duhet të kompensohet sipas afateve ligjore dhe jo të presit 2 apo 3 vite apo siç kemi pas dëgjuar historitë e Lezhës apo të Vlorës që kishin nga përmbytjet e hershme pa u kompensuar. Duhet jemi operativ. Ky 1 miliard që ju me drejt përmendin nga Austria, a keni parasysh në rastet fatkeqësive të tilla, nuk di nëse ka shpallë gjendjen e jashtëzakonshme fatkeqësi si jashtëzakonshme, apo jo se në këtë rast është i gjë tjetër, në fakt dhe operohet më shpejt, lëvrohet më shpejt dhe shmangë. Tashmë janë drejt stabilizimit. Drejt stabilizimit, por operojnë shumë shpejt në fakt me grupet e vlerësimit, me kompensimin. Ne jemi çik më burokratik në këtë, po duhet i largohemi këtyre qasjeve, në fakt se nuk prodhojnë asgjë. Por përpos kësaj, Dafina, problemi është që ne nuk duhet ta trajtojmë mbrojtjen civile në momentin që ndodh ngjarja,
se kjo quhet kështu gatishmëria për ta përballuar është njëri nga hapat në menaxhimin e emergjencave. Parandalimi, parandalimi është kreti jashtëvëmendjes. Parandalimi është jo kreti jashtëvëmendjes, por parandalimi nuk është në vëmendjen e dur. Çfarë do thotë që çfarë kemi mësuar ne dhe mësojmë të tjerë, nëse ti sot parandalon, pra investon në parandalim një lek, ke kursyer 100 lek nga përballimi apo masat e tjera rigjenerimi e ekonomisë. Pra ne duhet të investojmë në parandalim vetëm jo vetëm në Shqipëri, pra se thash kudo është kjo çështje, duhet të investohet për të parandaluar. Po, e qartë, po si u rezulton ju zoti Haxhimali me para reformës dhe me situatën aktuale që kemi 61 bashki të mëdha, pra para reformës administrative territoriale, por dhe sot teksa flasim në drejtim të mënyrës se si operon pushteti vendor për fatkeqësitë natyrore. Shiko, në pa diskutim që bashkitë mëdhaja janë mekanizëm më i madh, burime më të mëdha, një organizatë më e përqendruar, një pushtet më i madh, edhe pa diskutim që edhe ndërhyrja mund të jetë me goditje më të përqendruar, më të mirë nga njëra anë. Nga ana tjetër ka dhe ato defektin tjetër që një bashki e madhe, një territor i madh, ja ta kontrollosh dhe këtë territor. Ti do më thuash, po kur ishte bashkia e vogël ai kontrollonte këtë territorin. Jo më dha atëherë kishte probleme për hir të së vërtetës. Por tash këto gjëra varet edhe në kontekstin kohor, sepse nëse le të themi para reformës kishim 5 përmbytje, tash ne kemi çdo 12 çdo muaj kemi përmbytje. Tirana përmbytet çdo muaj, sa herë Bishi përmbytet, Durrësi kështu, Vlora kështu. Ka pritjet e motit apo nuk merren edhe masat e duhura në drejtim të kanalizimeve, kolektorëve kryesor të qyteteve? Ato qëndrojnë të dyja bashkë. Pritjet e motit, unë thash tash këto ndryshimet nuk johin stin më, tash këto ndodhin zjarre të mëdha në mes të dimrit, ndodhin përmbytje në mes të verës. Këtyre nuk kemi ç'ti bëjmë përveç atyre politikave të ndaj që tham në fillim. Elementi tjetër është ky që ju me të drejtë thoni që ishte shfaq problem dhe kur raportoi kolegja juaj që ndodhi në të njëjtin periudhë si vjet edhe asgjë s'ishte marrë as pat, njësoj. Këto nuk duhet ndodhi. Në këtë rast, për hir të së vërtetë është ti kur kupton që Lana e ka këtë lloj problemi, u bën 30 vjet që ne shikojmë po të njëjtin problem. Atëherë përqendroje investimin, zgjidhe një herë mirë çështjen e lanës. Durrësi përmbytet. Atëherë merr masa hidrovore, kanalizimet. Kjo s'duhet të ndodhi, le të themi, edhe për një sasi rreshjesh optimale. Po jo, shikon, fenomene të tilla në fakt kur përmbysin qytetet të mëdha e përmbysin 10 herë Shqipërinë se s'kemi ato infrastrukturë nëntokësore. Po, nuk ishim në shënjesër të stuhiz. Po pra, për fat, po nëse do ishim, nuk kishim ç'bonin. Po them për këtë lloj niveli që kemi, duke ditë se jemi mjaft të prekshëm sensitiv ndaj këtyre çështjeve, mendoj që investimi në infrastrukturën nëntokësore, por jo vetëm, është një përgjegjësi shumë e madhe dhe duhet ta zgjidhin njësitë e qeverisjes vendore. Tash ka mungesë buxhetesh, është normal që ka, por është çështje edhe e prioriteteve. Dhe cilat janë zonat më të rrezikuara sot në Shqipëri nga katastrofat natyrore? Ndoshta po flasim për përmbytjet, letë për gjithë zona, po. Është zona bregdetare? Po, shumë drejt. Po thuhet se zona bregdetare është krejt edhe për arsye të gjeografisë së saj. Ne kemi përmbytje Shkodër në vallën e Dejës, në Lezhë, në Kurbin, në Durrës. Firi po kështu, degëzimet e Semanit po kështu, Vlora po kështu. Por për pjesën e përmbytjeve, ndërsa për ndryshimet tjera, ashiu e breshi, këto tash po ndodhin kështu në mënyrë sporadike, gjysëmore breshur në Belç, mbaron bujqësin totalisht, gjysëmore deli në Kukës, në Dibër. Këto janë të paparashikueshme. A ka ardhur momenti që të shkohet drejt një politike për sigurimin e kulturave bujqësore, të mbjellave nga dëmet që shkakton në mënyrë të padiskutueshme. Po, edhe kjo është pyetje shumë e mirë, ne kemi diskutuar edhe herë të tjera në studio me ty. Ne duhet ta ndryshojmë çik të kulturën tonë të sigurimit të vlerave tona ekonomike në fakt. Sigurisht, unë nuk jam për të përjashtu shtetin nga këto raste, shtetit duhet të ketë dorën e vetë, mjetet e veta, burimet e veta, sepse është regulatori më i madhë për cilën na vjel taksa dhe duhet na kthej mrapsh diçka. Por për të vërtetës, duhet të kalojmë dhe në planin tjetër bë, që është po kaq i rëndësishëm,
siç ju me drejt theksoni që janë këto sigurimet bumetare. Cili është modeli më i mirë? Sepse edhe kur ka fermer të interesuar, duket se kompanitë e sigurimit përcaktojnë një prim shumë të lartë edhe rrjedhimisht e bën të papërshtatshëm financiarisht për fermerin. Ju me eksperiencën tuaj në shtetet e zhvilluara, në bashki respektive, komuna, pra duke u referuar zonave rurale, cilat janë eksperiencat, modelet më të mira që mund t'i shkonin Shqipërisë? Shiko, e para është çështje besimi në fakt. Kur ke një shtet, një arkitektur shteti për cilën nuk besot te vetë shteti, ke vështirë të besosh edhe tek vetë dhe tek privati apo tek institucionet tjera. Ne kemi një rënje të besimit tek këto institucione, për arsye nga më të ndryshmet që s'kemi kohë të analizoj. Dhe duke qenë se nuk beson, ka shumë vështirë dhe të paguaj primin. Por edhe kur beson, shkohet tek ato primet e larta për cilën fermeri e ka të vështirë. Për cilë është roli i regulatorit i qeverisë? Apo këtu është të gjej ato format e tjera ta bëj primin sa më social, jo të ndërhyjnë çmimet e tregut. Duke mbuluar. Pra, duke mbuluar ka forma nga më të ndryshme. Ne kemi parë në Poloni për çështjen e vreshtave për çështjen e plantacioneve të mollëve apo edhe në vende të tjera, edhe në Itali për vreshta apo në mjaft vende të tjera. Po jo vetëm për bujqësinë, sa primi edhe sigurimi bëhet edhe për shtëpi edhe për pronat të tjera. Shiko, sigurisht dhe ai është në ato masa, jo si këto që bëhen në shtet, por është një burim alternativ dhe është kredit i besueshëm. Nëse ndodh, aty ku ke bërë depozitën dhe ku je siguruar, nuk ka më burokracira të tjera. Po, ne këtu i vëmë re në problemet që kemi ke siguracionet e makinave me i fjalë dëgjon këto çështje. Jo kategori i sigurimit të detyrueshëm edhe që bën zërin kryesor në fakt. Po pra, edhe vështirë do 6 muaj, do një vit, do 3 vjet. Kjo nuk përcjellin mesazhe të mira. Megjithatë, për ta përmbyllur këtë problemin shumë kompleks. Shumë është kompleks, por megjithatë plani B ose alternativa B për të siguruar në mënyrë vullnetare tek këto agjencitë, me thënë drejtën, duhet marrë në konsiderat nga cili do në këtë, jo vetëm ato që mendojnë se preken nga këto fenomene, por edhe ne duhet dyshojmë çik sjellën dhe kulturën tonë, se do vi momente jo çdo gjë do ta kërkojmë nga shteti, edhe pse gjithmonë duhet të jemi kërkues ndaj shtetit. Zotja Xhimali, kënaqësi të kishim në Breaking. Faleminderit juve. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, më pas do të ndalemi në një tjetër çështje mjaft të rëndësishme, do të flasim për pensionet, vijojnë pensionistët të kërkojnë rritje të pensioneve të tyre. Në fakt, për llogaritur me minimumin jetik, pjesa më e madhe e pensionistëve marrin më pak se sa minimumi jetik, edhe pse nuk është i njohur me ligj në Shqipëri. Së fundmi është miratuar indeksimi i radhës, por sa do të përfitojnë? Fare pak, me gjitha të në detaje do të diskutojmë pas pak me ekspertën e ekonomisë Romina Radon Shishin. Andishni. Jemi në një transmitim të drejt për drejt të Breaking, si që bëra me dije, në këto momente do të diskutojmë për pensionet. Para pak ditësh, zyrtarisht u konfirmua se do të bëhet indeksimi i radhës për pensionet. Në fakt, pensionistët prej vitesh presin për një rritje reale të pensioneve të tyre, teksa indeksimi është një masë detyrueshme, nisur edhe nga niveli inflacionit. Por sa do të indeksohen dhe si do të përkthehet në shtimin e pensionit në kuletën e tyre në fund të ditës. Romina Radon Shishi, eksperte pedagoge ekonomie, është me mua në studio. Mirëseerdhe. Faleminderit, është mirësi. Sa do të indeksohet pensioni dhe si do të përkthehet në përfitim monetar, financiar për pensionistët në Shqipëri? Është vërtet, sipas qeverisë, indeksimi është 4.1%. Në fakt, pensionistët kishin kohë që prisin një indeksim të pensioneve që në pranverë, duke nisur nga eksperiencat e kaluara, por deri diku është pak një indeksim i vonuar në kohë. Gjithsesi, në rastin e indeksimit, dihet formula e llogaritjes së indeksimit pensioneve, por sa do të marrin pensionistët duke i referuar pensioneve mesatare, urbane dhe rurale. Për ta bërë pak më të qartë, shumë pensionistë duan ta dinë, le të themi me një shifër, nëse i referohemi indeksimit me 4.1% dhe siç thash pensionit mesatar urban, atëherë i bie 25 lekë dita do të jetë indeksimi i pensioneve të tyre. As një kafe. Asnjë kafe, ndërkohë që akoma më keq është situata për pensionet rurale, ku indeksimi, bazuar gjithmonë në pensionin mesatar, që është diku te 11.000 lekë, do të jetë 15 lekë dita. E qartë, 4.1%, po si e shihni ju mënyrën se si është për llogaritur?
është marrë një mesatare, apo në fakt do duhet të merrej ajo kategoria shporta që sot një pensionist konsumon dhe përdor më shumë edhe për shkak të ardhurave të pamjaftueshme të pensionit të tij. Është e vërtetë sot ne dimë shumë mirë që pensionisti ka një lloj tjetër shpenzimesh, pra dhe nëse i referohemi shpenzimeve, dominon më shumë shpenzimet shëndetësore dhe pse kemi mjeksi falas, por ndodh shpesh herë që jo të gjitha ilaçet janë të rimbursueshme, jo dhe nëse shkojmë në një spital, një pensionist mund ta marrë shërbimin mjekësor falas patjetër, por ndodh që dhe spitali nuk i ka të gjithë medikamente dhe pensionisti do duhet të shkojë tek farmacia më e afërt për të marrë ato medikamente, për të marrë mjekimin, më falni, në spital. Që do thotë që edhe pse kemi një mjeksi falas shpeshherë në buxhetin e familjeve të pensionistëve kushton dhe shërbimet mjekësore apo trajtimi mjekësor, sepse ne dimë shumë mirë që një pensionist për shkak të moshës që ka, ka nevojë për një trajtim mjekësor disi më me një kosto pak më të lartë, edhe pse siç thamë që është falas për vërtet. Po, po. Është e kushtueshme. Ambulohen të gjitha, ndoshta të gjitha medikamentet që kanë nevojë sipas rastit specifik. Po ndjekim në këtë moment edhe një tabelë në lidhje me shpenzimet mujore që po, është vërtet. Në mënyrë për afërt mund të ketë pa një pensionist në Shqipëri. Po, referuar disa pyetjeve të disa pensionistëve rreth me një kampion, normalisht jo shumë të lartë, por diku te 300 pensionist, kemi shpenzimet mesatare mujore, ku kemi së pari shpenzimet të konsumit që zën diku te 15.000 lekë, faturat që janë energji, ujë, internet, telefon, që është 6.000 lekë, veshje mirëmbajtje 4.000 lekë, shëndetësore, për shpenzime shëndetësore diku të 6.000 lekë, pretendojmë këtu që një pjesë e ilaçeve apo shërbimeve shëndetësore janë falas, dhe arktim 5.000 lekë. Duket sikur pensionisti arktohet, por në të vërtetë këtu te arktimi kemi llogaritur një kafe në ditë, apo ndoshta ai pensionist... kjo do të ishte pyetja drejt për drejt. Çfarë argëtimi? Në fakt u takon të kenë edhe argëtim. Ndërkohë që e kemi vendosur ashtu, por në të vërtetë ajo nuk është një argëtim, është një nevojë, e cila shpeshherë dhe pensionistët sakrifikojnë dhe atë kafën për të... Është një kafe që dalin për të takuar me miqtë. Pikërisht, ose ndoshta një kafe që duan të nxjerrin niprit apo mbesat për t'u arktuar. Ne dimë shumë mirë që në Shqipëri shpeshherë po prap mosha e tretë janë ato cilët përsëri sakrifikojnë nga koha e tyre për t'u kujdesur për niprit dhe mbesat, duke qenë se vetë familjarët, si shohim këtu, kemi një vlerë 36.000 lekë. Nëse i referohemi pensioneve mesatare në qytet, pak më në qytet, atëherë kemi një pension mesatare fërgur 2023-shit, 18.000 lekë që i bie shpenzimet mesatare mujore, dhe këtu dua ta theksoj me një mirë menaxhim të pensionistëve, sepse janë pensionistët të cilët mirë menaxhojnë më mirë se çdo brez tjetër financat e tyre, të ardhurat e tyre, pra financat e tyre personale, atëherë i bie që vetëm 50% mbulohet nga pensioni i tyre. 50% tjetër mbetet i pambuluar shpenzimet. Që do thotë që në rastin më i mirë heqin zërat të tillë nëse nuk kanë mbështetjen financiare. Po, patjetër, konsumi sakrifikojnë nga konsumi, nga veshje dhe mirëmbajtje, shpeshherë shumë individ, ndoshta edhe nga fatura ku mund të disa muaj mund t'i lënë pa shlyer, patjetër që vetë arktimi këtu mund të sakrifikon. Dhe problemi më i madh është që pensionistët sot duke sakrifikuar shumë nga këto zëra, edhe pse me një tabelë të tillë mund të themi që nuk është se një pensionist bën një jetë cilësore me këto rritje të kostos së jetesës, por gjithsesi, edhe me sakrifikimin e këtyre zërave, një pensionist keq ushqej dhe bën një jetë jo cilësore, që do thotë që ai nuk bën një jetë dinjitoze. Me 18.000 lekë pension mesatar, pensionisti nuk bën një jetë dinjitoze. Ai jeton në kushtet e varfërisë. 18.000 mesatare janë në qytet, në qytet, në zonat urbane, po nëse shkojmë në ato rurale? Në zonat rurale mund të themi që një pensionist jeton në varfëri absolute dhe kjo është dhe një nga arsyet që pse emigrimi më i lartë është pikërisht në zonat rurale. Së pari sepse nuk kanë mundësi punësimi dhe të merresh me bujqësi jo gjithmonë është një punë e cila sjell shumë të ardhurat dhe së dyti, individët cilët jetojnë në zonat rurale do duhet të mbajnë dhe familjen e tyre, pra pensionistët, për shkak të këtij pensioni që është tepër i ulët dhe largohen dhe detyrohen të largohen ose në vende në qytete ku janë më të zhvilluar si Tirana, por shumica e tyre largohen në vende të Bashkimit Evropian ku mund të punojnë dhe kursimet e tyre, një pjesë kursimeve të tyre t'ia sjellin familjarëve. Kështu që dhe remitancat në rritje të tre mujor. Doja të ndalesha, duke qenë se keni bërë studimet e herë pashershme për mënyrën se si pensionistët menaxhojnë të ardhurat e pensionit të tyre, sa mbulohen shpenzimet, pra që nuk i mbulon pensioni, pjesa tjetër, në rastin më të mirë të 50%, sa mbështetje marrin nga të afërmit e tyre që jetojnë e punojnë jashtë Shqipërisë? Çfarë peshe zënë remitancat në suportin, në mbështetjen për pensionistët në Shqipëri? Unë mendoj që zënë një pjesë
tepër të lartë të buxhetit të familjes, rreth 50% ndoshta dhe më tepër, me qëllim që nëse janë në emigrim, por nëse janë në Shqipëri, atëherë ne dimë shumë mirë që vetë shqiptarët, edhe pse duan të ndihmojnë prindit e tyre, nuk mund të ndihmojnë që ato të bëjnë një jetë normale. Është për ta ardhur keq që jemi në 2024 dhe akoma flasim për remitanca dhe akoma flasim për pensionistët, të cilët nuk marrin pensione dinjitoze dhe akoma janë të varur deri diku nga fëmijët e tyre. Po një pensionist i cili nuk ka fëmijë, po një individ i cili është në prag pensioni, por nuk përfiton pension për shkak se një pjesë të viteve të punës i ka në tregun informal, çfarë ndodh? Atëherë kjo bën që të rritet varfëria absolute në Shqipëri. Që dhe vetë Banka Botërore ka dalë me një deklaratë ku rreth 14% e shqiptarëve jetojnë nën kufirin e varfërisë, dhe është pikërisht ky target group. Ndërkohë diskutohet shumë edhe për minimumin etik në Shqipëri, të njohur me ligj. Në fakt, kur janë në qeveri, subjektet politike e harrojnë një premtim të tillë, megjithatë në opozitë her pas here ngrihet si çështje edhe për të tërhequr elektorat. Sa do të përllogaritej sot minimumi etik në Shqipëri? Në dy raste kemi parë me iniciimin apo kërkesën e avokatit të popullit të kryhen studime, por në fakt to ka ndodhur përpara pandemisë. Ka shumë ekspert, në fakt edhe aktualisht ne flasim, duhet përsëri një prologaritje ku, siç tham, që të kemi një llogaritje të saktë të gjithë kostos jetese. Kur themi për minimum jetik, nuk do të thotë që ti të bësh vetëm disa shpenzime që konsideron si bazike, por të kesh aty dhe pjesën e arktimit, sepse çdo individ ka të drejtë të ketë një jetë sociale. Unë mendoj që do të ishte mirë që nëse do të bëhej, por është shumë e vështirë për të bërë sepse është një kosto e madhe në buxhetin e shtetit, që minimalisht minimumi jetik të jetë diku te 30.000 lekësh, e cila kjo mund të ndikoj pastaj më pozitivisht për zbutjen e varfërisë. Por kjo është në rastin më të mirë, ndërsa në le të themi mund të jetë maksimalisht. Nëse do të qeveria do të tregojë le të themi pak ka dhënë një premtim kryeministri Rama, luftë evazionit fiskal, bizneset që nuk deklarojnë rrogën pagesën reale të punonjësve të tyre do të rrezikojnë burgun, por cilat janë pritshmëritë që keni? Sepse her pas here e shohim të luftohet me fushata informalitetin, megjithatë ndër vite ka mbetur thuajse stabël në 40 apo 45%. Është e vërtetë sepse shumë ekspertë ekonomie dhe në televizionin tuaj kanë thënë pikërisht këtë që ka thënë zoti Rama, që duhet patjetër të luftohet korrupsioni, evazioni fiskal dhe informaliteti, sepse kjo do të ishte një zgjidhje shumë e mirë e skemës pensionit, por njëkohësisht edhe ndoshta dhe edhe pse me ligj indeksimi ka një formulë caktuar, por mund të kemi më tepër se një indeksim, ndoshta një barazim. Po një rritje reale e cila do të ndikojë shumë mirë në financat e pensionistëve dhe nuk do të ndikojë më pas negativisht tek financat e familjarëve të pensionistëve, sepse nga një anë ne familjarët e tyre ndihmojnë prindrit, po nga ana tjetër shkojnë dhe këto familjarë në kufirin e varfërisë. Kështu që mendoj që nëse bëhet kjo që thotë zoti kryeministri, sa problem është sot në vlerësimin tuaj, puna në të zezë, por edhe në gri? Një kategori punojnësish për të cilët deklarohet një pagë jo reale nga ajo që marrin, teksa puna në të zezë janë krejtësisht jashtë sistemit. Është vërtet në këtë moment ne mund të themi që kemi disa sektorë që janë vulnerabël dhe mund të inspektohet, siç është sektori i turizmit, sidomos gjatë verës, që një pjesë e mirë janë dhe në informalitet punojësit, por dhe në evazion fiskal, por dhe sektori ndërtimit. Aty pra aty ku ka zhvillim sektorës, siç është turizmi aktualisht dhe ndërtimi, aty mund të ketë dhe mundësi për të pasur, le të themi, informalitet apo evazion fiskal. Nëse hartohen strategji për të kontrolluar këto sektor në mënyrë që këto të jenë transparent, atëherë do të ishte një element shumë i mirë i cili do të përmisonte skemën e pensioneve. Ndërkohë, kur diskutojmë për pensionet, ka indeksim për shkak të detyrimit ligjor të përvitshëm, por për vite me radhë nuk është diskutuar apo premtuar një rritje reale e tyre. Pse? Unë mendoj që patjetër që indeksimi është një detyrim ligjor, por mungesa e premtimit për një rritje reale i kushton shumë buxhetit të shtetit. Ne dimë shumë që çdo vit buxheti i shtetit mbulon deficitet e skemës pensione për shkak të problemeve. Janë 720.000 pensionistë të paktën që janë dhënë të dhënat e fundit edhe nga Instituti i Sigurimeve që do të përfitojnë indeksim, pra këtë rritjen minimale të pensionit. Pa. Por nga ana tjetër, kur kemi fushata elektorale, i shohim si një grup, si një target, pra janë mbi 700.000. Palët politike, subjektet politike janë të interesuar të marrin votat e tyre. Po, është vërtet, por në fakt, kemi dhe një premtim të dytë që
pensionistët i gagzuar për momentin, që thotë që do të rritet bonusi, por unë mendoj që ajo rritje e bonusit nga 5000 lekë ndoshta në 6 apo në 7, sepse atë varet se nuk ka dalë akoma. Po bonusi për fund vit, nuk e di se sa do të rritet, por që është dhënë një premtim që do të rritet, përsëri ajo nuk do të zgjidhet asgjë. Është as një dhuratë që jepet në fund viti dhe nuk është se do të zgjidhet asgjë. Dhe problemi kryesor është fakti që pikërisht ky target group kjo rrit varfërinë relative dhe absolute në vendin tonë. Dhe ne jemi një vend që duam të shkojmë në Bashkimin Evropian. Duke qenë se duhet të shkojmë në Bashkimin Evropian, patjetër që nuk mund të shkojmë dot me këto nivele pensionesh dhe me këto nivel varfërie. Mjafton të shohim vendet e rajonit, atëherë ato vende të rajonit kanë më tepër pensione më të larta se në Shqipëri. Ndërkohë që ne jemi një vend që kemi një kosto tepër të lartë jetese, madje ndonjëherë edhe më shumë se rajoni, ndërkohë që edhe për pagat, edhe pse kemi një rritje të pagës të administratës publike që deri diku ndikoi pak në përmirësimin e skemës pensioneve, përsëri jemi në një vend i cili kemi një diferencë midis kostos jetesës dhe pagës minimale dhe mesatare. Nisma e fundit kundër evazionit fiskal, informalitetit, mos deklarimit real të pagave, a do t'jap një efekt apo edhe deklaratat të tilla janë në këtë nisje të hershme të fushatës elektorale? Pa, është vërtet që ka pas disa nisma të tilla, por nuk është se kanë dhënë një efekt mash, shpresoj që kjo nisëm t'japi efektin e dur, pasi edhe qeverisi i intereson, po dhe vetë qytetarve i intereson, sepse do t'jetë një këthim indirekt tek qytetarët nëse do t'luftohet evazioni fiskal dhe informaliteti. Çfarë mase tjetër mund ndërmerrej për të ndihmuar kategorinë e pensionistëve, por edhe ato të tjerët që janë nën minimumin jetik në Shqipëri? Unë mendoj që duhet bëj një trajtim i veçantë për individët cilët nuk kanë familjarë cilët i ndihmojnë. Duke si kur është pak paragjykuese apo mos barazi ndërmjet një individi cili jeton vetëm dhe një individi cili ka fëmi, po më ndosh që një individi cili jeton me një pension, ndoshta 10.000 lekë në muaj, si mund t'ja dalë një individ? Dhe ne dim shumë mirë që sa e vështirë është të jetosh në Shqipëri me 10.000 lekë në muaj apo me 12.000 lekë në muaj. Kështu që mendoj se duhet të rishikuar për pensionin minimal, pra vlera e pensionit minimal, me qëllim që këto individ të kenë mundësi dhe ato për të bërë jetë dinjitoze. Nuk mund të flitet, por ama munden të paguajnë faturat, të ushqehen dhe të marrin, le të themi, të mbyllin duke qenë shumë të kujdesshëm, të mbyllin muajin. Por që nga ana tjetër në fakt meritojnë të trajtohen me dinjitet, kanë pasur kontribut për disa dekada e sot gjenden në vështirësi për të përballuar dhe muajin për fat të keq. Kënaqësi t'u kishim në breaking. Kënaqësi. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Pas publicitetit do të jemi me zhvillimet më të fundit të që lidhen me Kosovën. Në fakt e tham që në nisje të emisionit të ditës së sotme, një deklaratë e ministrit të mbrojtjes ka shkaktuar jo pak panik. Mund të rezikohet një tjetër rast si ai i Banskës Sako, Milan Radojçiç është i lirë, është shprehur ministri i mbrojtjes në Kosovë, vetëm pas pak. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking. Në këto momente do të ndalemi tek zhvillimet që lidhen me Kosovën. Sot ka pasur një deklaratë nga ministri i mbrojtjes në Kosovë, Maqedonci, i cili në fakt ka dhënë alarmin se mund të ketë përsëritje të një tjetër sulmi terroristi i Banskës Sako, Milan Radojçiç, që ishin kryetari i listës serbe, i cili mori përsipër edhe kryerjen e këtij akti terrorist gjendet i lirë. Në fakt ai është nën akuzë nga prokuroria speciale e Kosovës së bashku me 44 persona të tjerë, të cilët akuzohen se kanë qënë pjesë e grupit kriminal, grupit terrorist për sulmin në Banjsk, por që nga nga tjetër nuk kanë arritur të arrestohen dhe nuk deri tani të pak të nuk bëhet me dije se do të dorëzohen nga nga e Serbis. Kam kënaqësinë të kem në një lidhje të drejt për drejt për të ndalur tek zhvillimet më të fundit edhe deklaratat që kanë ardhur qoftë nga presidenti Serb Vučić nga nga tjetër edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti e presidenti Osmani se Bytyçi analist. Zoti Bytyçi, faleminderit që jeni në breaking. Në fakt, për të përfshirë dhe teleshikuesit më shumë, dua të ndjekim një material në lidhje me deklaratën e fundit të ministrit të mbrojtjes, që në fakt ka shkaktuar panik, e më pas kthehemi në studio. Ministri i mbrojtjes në Kosovë, Jup Maqedonci, ka deklaruar se ka rrezik që grupet të armatosura mund të kryejnë sulme të ngjashme si ai i Banskës gjatë vitit të kaluar. Si pas ministrit, këto sulme mund të kryhen nga grupet të mbështetura nga strukturat në Serbi, duke shtuar se terroristët që kryen sulmi në Kosovë janë të lirë dhe po trajnohen e zhvillojnë aktivitete në Serbi. Megjithatë, Maqedonci theksoi se në vend janë krijuar kushte për të parandaluar këto rreziqe. Në këtë kuadër, si pas ministrit, është shtuar edhe numri i trupave të KFOR,
përgjatë vijës kufitare me Serbinë në mënyrë që të pengoj kalimin e grupeve terroriste në Kosovë. Maqedonci tha më tej se aktivitetet ushtarake të Serbisë, përfshirë blerjen e armëve dhe prodhimin e tyre, janë një kërcënim jo vetëm për Kosovën, por për të gjithë stabiliteti dhe sigurinë në rajon. Sipas ministrit, kjo mbështetje e Rusisë ndaj Serbisë ka në fokus destabilizimin e rajonit, si dhe e konsideron një përpjekje për të penguar integrimin e tij në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Mirë, zoti Bytyçi, kemi ndjekur këtë material në lidhje me deklaratën në fakt të ministrit të mbrojtjes, e nga ana tjetër ditë më parë ne kemi parë të përcjella edhe i kemi përcjellë dhe diskutuar edhe në studio deklaratat e presidentit të serb Vučić, kërkesa presione përkundrejt Kosovës, përveç 7 pikave të mëparshme së fundmi bëri me dije se do të synojnë të krijojnë edhe prokurori dhe gjykatë speciale për serbët, të cilët jetojnë e punojnë në veri të Kosovës. Ju si shihni këto kërcënime të Vučić, janë një rrezik real apo thjesht një perceptim që po ndikon edhe në popullsi? Edhe se ato pikat e Vučićit janë edhe kërcënim, por gjithashtu edhe në një farë mënyre pranim i humbjes apo pranim i gabimit të bërë me thirrjen për bojkot, dhe më thënë bojkotimin e institucioneve të Kosovës nga serbët në veri, dhe si duket kërkesa që të ketë kësëpim në institucione, ashtu si që ka qenë për para, dhe më thënë në një farë mënyre është pranim i gabimit dhe pranim i humbjes. Në anën tjetër është tregues që Serbia nuk ka ndo një plan që të mos e vazhdoj financimin e strukturave paralele, strukturave kriminale që e kanë bërë edhe financimin për mes të nderve edhe të grupit të Radovićićit, dhe tregon pra që për qytetarët e vetë, për sidomos për pasuesit e vetë, është një sinjal që Beogradi po bën diçka për serbët e Kosovës, dhe gjithashtu është një listë e kërkesave edhe për bashkësinë ndërkombëtare, dhe përmes këtyre kërkesave i dërgohen sinjale bashkësinë ndërkombëtare që duhet të shtohet presioni i Kosovës, domethënë për ato çështje, nëse ka vullnet që të mirën parasysh ato kërkesat të Serbisë. Pra, për mes atyre kërkesave, qëllimi është që të dërgojnë disa mesaje për disa audiencat të ndryshme, me shpresë që të ketë më shumë presion për Kosovën për të zbatuar ato kërkesat. Ndërkohë, deklaratat e sotme të ministrit të mbrojtjes Maqedonci për një rrezik potencial për sulme të tjera të ngjashme me Banjskën, si janë përcjell tek qytetarët? Mendoj se ekziston një farë brengë ashtu te qytetarët, sepse sulmi që ndodhi vitin e kaluar me të vërtet ishte mjaft një rast i rëndë që nuk ishte ndodhur diçka e tillë më herët, dhe ka nuk mund të thuhet që ka panik apo frikë, mirë po ekziston ajo brenga, dhe vazhdimisht ekziston brenga që Serbia mund të ndërmarrë ndonjë aksion të tillë. Fatkeqësisht ka indikacione për përgatitje, por nëse e shohim edhe gjetjet e policisë, për shembull pas sulmit të Banjskës, policia e Kosovës ka gjetur disa vende me armatim ku ishte vendosur armatimi me qëllim që të përdorej më vonë. Do të thonë bëhet qajtë për lokacione urbane brenda qytetit të Mitrovicës Veriore, por edhe lokacione tjera që nënkupton që ka pasur përgatitje për një konflikt, dhe ato përgatitje afatgjata nuk
mund thuhet që thjesht do të heqë dorë Beogradi nga ato përgatitje afat gjata, edhe vetë fakti që janë gjetur gjitha ato vende me armatim, kjo mund të nënkuptoj që ka edhe armatim tjetër që nuk është gjetur. Dhe gjithashtu ka indikacione që përbohen trajnime tjera, prandaj ka vend për brengosje. Ndërkohë, më lejoni të sjellë në vëmendje një deklaratë të fundit të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, është intervistuar për prestigjiozën Reuters. Brukseli nuk reagoi kur Beogradi shkeli marrëveshje në shprehur ai, sipas Kurtit, perëndimi po përkëdhel Serbinë për shkak të frikës dhe shqetësimeve për destabilizim, duke shtuar se ajo nuk po shpaguhet dhe se Kosova po paguan për këtë. Ka ardhur koha për t'i thënë stop. Është shprehur në mënyrë të përmbledhur kryeministri Kurti. Si e shihni ju këtë deklaratë? Nuk është diçka e re që perëndimi ka përkthyer Serbinë, domethënë tashmë që faktikisht që nga përfundimi i luftës diplomacia perëndimore është bazuar në qasjen e stabilokracisë, domethënë apo stabilitetit, vendosjes së stabilitetit si prioritet para demokracisë së mirëfill. Edhe nga kjo çështje ka përfituar sidomos Serbia në rajon, por edhe regjimi i presidentit Vučić brenda Serbisë, dhe si ekstenzion domethënë dominimi i shteteve tjera të rajonit nga ana e Serbisë. Kjo ka vazhduar dhe po vazhdon edhe tash. Dhe sidomos kjo është forcuar më pas fillimit të luftës në Ukrainë për dy arsye. Arsye e parë është dëshira për të mos pasur një zgjedhje të botrave të krizës apo të konfliktit në zona tjera në Evropë. Dhe e dyta është se ka një marrëdhënie transaksionale ku Serbia furnizon me municion Ukrainën, dhe përmes kësaj faktikisht Serbia blen vullnetin e mirë të perëndimit, dhe kohëve të fundit kemi parë edhe çështjen e litiumit, që është një element shumë i nevojshëm për bateri, pra për industrinë e veturave, dhe kjo ka rezultuar në disa marrëveshje të Serbisë me shtete perëndimore që kanë bënë me energjinë dhe me litiumin, dhe faktikisht është shtuar apo ka indikacione se do të vazhdoj kjo çësia përveçse ndaj Serbisë. Në fakt, si që kanë ngritur së shqetësim edhe ne e përcollëm para pak momentesh, në mënyrë të përsëritur, kryeministri Kurti për qasjen që ka pasur faktori ndërkombëtar ndaj Serbisë, duke e përkthyer atë të paktën gjatë dy viteve të fundit të shprehur Kurti, por nga ana tjetër, ky i fundit po vihet në qendër të kritikave të vazhdueshme, qoftë nga Bashkimi Evropian, qoftë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për disa vendime të cilat konsiderohen të pakoordinuara me faktorin ndërkombëtar dhe që ka dyshime se mund të shkaktojnë situata, të provokojnë situata tensioni në veri ku shumica e popullsisë është serbe. Ju, si e shihni vendimarrjen dhe qëndrimet e Albin Kurtit për gjatë kësaj periudhe? Vendimarrja, domethënë, është në linjë me ato premtimet parazgjedhore dhe presionin e madh nga qytetarët, nga votuesit, që të ketë zbatim të marrëveshjeve që janë arritur më herët, më në zbatim nga ana e Serbisë, sepse kishten për një periud, po thuaj se dhe 10 vjeqare, dhe më në zbatim të një anshëm, apo respektim të një anshëm vetëm nga ana e Kosovës të atyre marrëveshjeve, dhe nuk kishten ndonjë presion, dhe nuk kishten ndonjë iniciativ nga Kosova që ti imponohet Serbisë respektimi i marrëveshjeve, nuk kishten ndonjë përpjekje serioze për vendosjen e vendit dhe ligjit në veri, dhe me ndryshimin e pushtetit, dhe më thonë, pati disa përpjekje
për vendosjen e rendit dhe ligjit dhe detyrimin në një farë mënyrë të servisë që të zbatojë marrëveshjet, për shembull për udhtim me letër njoftime, marrëveshjen për targa. Mirë po, në atë ko ndodhën zhvillime tjera, dhe më thonë, sidomos lufta në Ukrainë, dhe ajo e forcoi pozicionin e Serbisë dhe kërkesat e Serbisë ishin që të bëhej, dhe më thonë, formimi e asociacionit, dhe në anën tjetër nevoja për stabilitet veste u rritë, dhe veprimet e Kosovës shiheshin si veprimet që rezultojnë në jo stabilitet. Prandaj presioni ndaj Kosovës u shtua edhe më shumë, kurse si thash në të njëjtën kohë marrëdhënia transaksionale e Serbisë me Perëndimin u forcua për shkak të kryesisht për shkak të eksportimit të municionit për Ukrainë dhe kishte mirëkuptim më të madh për kërkesat e Serbisë dhe nuk kishte me kuptim për kërkesat e Kosovës për vendosjen e rendit dhe të ligjit, me ide se ato veprime qojnë në destabilizim. A mund të kishte bërë diçka Kosova ndryshe në politikën e jashtme, në këtë lobimin diplomatik, duket se Serbia e shfrytëzon më së miri edhe në vijim të analizës tuaj një aspekt të tillë? Për shembull, Kurti ishte së fundmi në Bruxelles, ku kërkoi që të hiqen masat që janë marrë kufizimet ndaj Kosovës, e nga ana tjetër të jepet edhe statusi i vendit kandidat. Por jemi në kushtet kur ende 5 shtete të Bashkimit Evropian nuk e njohin Kosovën si shtet. Është shumë vështirë të thuhet, sepse në rastin kur për shembull Kosova e luan rolin e nxënësit të dëgjueshëm, nxënësit të mirë, ajo nuk shpërblehet. Për shembull, kemi rastin e liberalizimit të vizave, ku edhe pse Kosova i kishte plotësuar kushtet, u shty procesi i liberalizimit, domthonë për 4-5 vite. Domthonë ndëgjueshmëria e Kosovës, apo edhe në rastin e Shqipërisë, nuk shpërblehet. Prandaj, ishte në një pozicion të vështirë Kosova. Në anën tjetër, me fillimin e luftës në Ukrainë, u bë më e rrezikshme veprimet për vendosjen e rendit dhe ligjit, u bën më të quajmë ashtu me një risk më të madh, për shkak se presioni ishte shumë i madh. Ajo që do të mund të bëjë ndryshën është ashtë koordinimi më i madh me bashkësinë ndërkombëtare, siç ndodhi tash me rastin e hapjes së urës së Ibrit, dhe në këtë rast për shembull kur ka koordinim, domthonë ka mirëkuptim më të madh. Mirë po, fakti është që marrëdhëniet me shtetet e Ballkanit janë bërë paksa më transakcionale, dhe Kosova për shembull nuk ka një industri të armatimit që do të mund ta përdorte për shembull për ta siguruar një marrëdhënie më të mirë, ashtu siç bëri Serbia, domethënë, dhe gjithashtu nuk ka litium. Prandaj ajo që i kërkohet Kosovës si transakcion për mbështetje është heshtja apo mos trazimi i situatës në veri. Mirë po, në anën tjetër ka presion shumë të madh nga qytetarët, pra që të vendoset sundimi i rendit dhe ligjit, kështu që ka qenë një vazhdim shumë me tension gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit. Dhe si do t'i reflektohet kjo, Kurtit, në zgjedhjet e ardhshme që pritet të mbahen në shkurt? Mendoj që përgjithsi, si thash më herët, para ordës në pushtet, më thonë, ka pas kërkesë nga qytetarët për veprimet e tilla, dhe janë mirë pritur ato veprime nga qytetarët, dhe mendoj që për ato veprime do të shpërblehet. Mirë po, në anën tjetër, të një pjesë e qytetarëve, në më thonë, reflekton
kjo kritika ndërkombëtare, pastaj ka edhe çështje tjera që kanë bënë me ekonominë, me shërbimet publike. Mirë po në përgjithësi, ato veprime mendoj se kanë përkrahje nga qytetarët. Ndërkohë, prisni apo shihni së afërmi një mundësi për një takim të nivelit të lartë, së fundmi ishte e pamundur që të realizojë një takim trepalësh në Bruksel, edhe me dy negociatorët, Bislimin dhe Petković. Por, pyetja është, a mund të ulen së afërmi Kurti dhe Vučić, cilat do të ishin rrethanat për t'i rikthyer ata në tryezën e dialogut? Është ende herë të thuhet, do të tash pritet ndoshta gjatë javës së ardhshme që të filloj punën në fasusja e re e lartë e BE-s, Kaja Kallas, dhe ajo ndoshta mund ta ringjall dialogun nëse ka interes me të vërtetë që t'i kushtojmë shumë vëmendje Ballkanit Perëndimor dhe si pjesë e kësaj ringjallje të dialogut mund të thirret një takim. Mirë po, njëjtën kohë si pritet përfaqësuesja e re e Bashkimit Evropian në procesin e negociatave, se duat sjell në vëmendje nuk kanë munguar edhe akuzat për një anshmëri si për Borrell ashtu edhe Lajçak deri në nivel të lartë të ekzekutivit deri nga kryeministri Kurti. Po, ka pas ankesa për një anshmëri, sepse përfaqësuesi i lartë Borrell dhe emisari Lajçak vinë nga dy shtetet që nuk e kanë njohur Kosovën dhe personalisht kishin bërë deklarata kundër Kosovës më herët dhe edhe gjatë mandatit të tyre kanë shfaqur një anshmëri, shpeshherë duke u munduar të arsyetojnë veprimet e Serbisë apo duke shpeshherë duke munduar që ta shpërndajnë fajin kur Serbia ka bllokuar procesin. Dhe mirë pritet ardhja e përfaqësuesit së re Kallas në Kosovë dhe gjithashtu përfundimi i mandatit të emisarit Lajçak që do të ndodhë pra së shpejti në janar. Pra mund të hynë në një trajektore të re të ndryshoj këndin e deri tanishëm procesi dialogut mes Kosovës dhe Serbisë? Mund të ketë një ndryshim të paktën për disa nuanca, sepse për shembull mund të ndryshojë edhe formati, ka mundësi që nuk do të ketë një emisar të ri fare, sepse vetë përfaqësuesia e lartë Kallas do të merret drejt për drejt me dialogun. Ekziston kjo mundësi, ende nuk është e sigurt. Mirë po, ka gjosa që... Nga qëndrimet e mëparshme të zonjës Kallas, a mund të thuhet se është e një anshme, ka një qëndrim, apo ka pasur më herët një qëndrim pro se kundër Serbisë apo Kosovës? Nuk mund të thuhet që është e një anshme, dhe mos Estonia është një shtetë që e ka njohur Kosovën, kemi parasysh që ajo e udhëheq politikë. Po qëndrimet dhe deklaratat e saj personale? Nuk ka në deklarata, nuk ka diçka për shembull ose kundër Kosovës ose kundër Serbisë. Mirë po, llogaritet si një person... Pra sot shihet si një arbitër i paanshëm? Mund shihet si e paanshme dhe ka gjasa që ka ndoshta më pak mirë kuptim për zvarritjet e Serbisë. Por kemi parasysh që ajo e përfaqëson domethënë politikën e përbashkët të gjitha shteteve anëtarëve, shteteve anëtare, por të njëjtën kohë është një shpresë pra që është më e drejtë, më fermë. Ndërkohë kam dhe një pyetje të fundit të zotit Bytyçi në lidhje me sulmin terrorist të Banskës dhe nismën më të fundit apo zhvillimin më të fundit që u bë me dije nga Prokuroria Speciale e Kosovës, 45 akt akuza, 45 persona të pandehur për sulmin terrorist, përfshirë në fakt duke pasur në krye të listës edhe Milan Radović, që ishte në kryetari listës serbe, i cili mori përsipër sulmin për që ka mbështetje të fortë nga ana e Beogradit zyrtar. Pam pas këti njoftimi të prokurorisë dhe reagime në nivel diplomatik, do duhet të realizohet të mos ketë ndërhyrje apo pengesa për procesin gjyqësor. Por, cilat janë pritshmëritë? A mundet, a pritet që Serbia, Vučić, Todorzoj, Radojčić edhe terroristët e tjerë që morën pjesë në sulmin e Banskës?
Fatkeqisht nuk pres që do të ndodhë diçka e tillë. Si që dini, kam filluar një proces gjyqësor në Serbi, mirë po mendoj që ajo është thjesht proces formal, më shumë që do të shfrytëzohet për shfaqësim të tyre sesa për fajsim. Është e pritshme, ata u pritën si heronj në Serbi? Po, fatkeqësisht, dhe më thënë, ka një heroizim të tyre dhe përveç heroizimit, ka edhe mbështetje të re financiare, sepse, për shembull, ato bizneset që janë përdorur më herët për financim të ati grupi, për mes tenderve publik, dhe më thënë, ato biznese marrin tender të një, me në vlerë, dhe më thënë, të miliona, kështu që ka thjesht një vazhdim të përkrahjes për atë grup, nuk ka asnjë indikacion që mund të dorëzohet nga Serbia ai grup në Kosovë. Fatkeqësisht edhe reagimi i BE-s ka qenë shumë i dobët, domethënë edhe pse ata vetë kanë pranuar domethënë pjesëmarrjen e atë sulm terrorist, ashtu siç kishim parashikuar domethënë në momentin e njëherë deklarata ishte se po e presim akt akuzën, pastaj në momentin e ngritjes së akt akuzës thuhet po e presim gjykimin. Sigurisht se nëse përfundon gjykimin, do të thuhet po e presim vendimin e apelit e kështu me radhë. E qartë, për ta zvaritur. Zoti Bytyçi, shumë kënaqësi të kishim në këtë komunikim. Faleminderit. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare në pjesën e fundit të Breaking për sot, por në fakt edhe për këtë javë do të ndalemi tek zhvillimet më të fundit në lindjen e mesme. Dua të sjell në vëmendje që avionët luftarak izraelit kanë kryer gjatë mbrëmjes së kaluar sulme intensive në pjesën jugore të Libanit, e nga ana tjetër ka një rezolutë të OKB-s në raport të Izraelit me Palestinën dhe rripin e Gazës. Vetëm pas pak do të jemi me studiuesin e njohur Bledar Kurti, na ndiqni. Mirë, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking. Në të pjesë të fundit të emisionit për ditën e sotme do të flasim për konfliktet në lindjen e mesme, për shkallëzimin e tyre. Kemi diskutuar për një kohë të gjatë në fakt për sulmet edhe për plasjen e Izraelit me Palestinën, situatën në rripin e Gazës. Ndërkohë në këtë momente do ta nisim bisedën me studiuesin e njohur Bledar Kurti për atë çka po ndodh, sulmet më të fundit të avionëve luftarak izraelit në pjesën jugore të Libanit. E në fakt, pamjet që po ndjekim në këto momente janë publikuar edhe në media të tjera, pamje shokuese. Ushtarë izraelit janë filmuar duke hedhur edhe trupat e palestinezve të vrarë nga çatit. Mirë, në këto momente ne shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me studiuesin Bledar Kurti. Zoti Kurti, faleminderit që jeni në Breaking. Mirëmbrëma Dafina, dhe dua ta nis me komplimente ndaj jush sepse u bë tashmë pothuajse një vit që emisioni Breaking në Top News dhe ju personalisht dhe stafi juaj keni ndjekur rregullisht këtë krizë humanitare dhe konflikt zjarrt që përkeqësohet çdo muaj në lindjen e mesme. Kështu që komplimente për këtë çështje kaq të rëndësishme që ju e keni mbuluar pothuajse prej një viti. Faleminderit edhe ju, zoti Kurti, që jeni vazhdimisht një mik e emisionit për të bërë analizë dhe për të përcjell edhe më shumë, për të lexuar në fakt edhe mes rreshtave deklaratat apo edhe rezolutat që kanë ardhur nga OKB-ja, por që deri tani nuk kanë gjetur një zbatim. Dua të ndjekim shkurtimisht një material për zhvillimet më të fundit se si ka përshkallëzuar konfliktin në lindjen e mesme, më pas do të ndalemi në detaje me zotin Kurti. Izraeli tha se ka goditur qindra shenjestra në Liban, disa orë pasi u theq si Hezbollahut, mbajti një fjalim ku u zotua për hakmarrje pas një stërë shpërthimesh të regjistruara në Liban dhe Siri, që kishin në shenjestër pajisjet e komunikimit të grupit. Izraeli nuk ka komentuar shpërthimin e mira pagerave dhe radiove të Hezbollahut, që kanë lënë të vrarë 37 persona, e kanë plagosur pothuajse 3000 të tjerë më herët gjatë kësaj jave, por ai është fajsuar nga Hezbollahu për këto sulme. Në fjalimin e tij, lideri i Hezbollahut, Hasan Nasrallah, synoi të arrinte dy qëllime kryesore: rritjen e moralit të Hezbollahut dhe mbajtjen e presionit psikologjik ndaj Izraelit. Pavarësisht se e pranoi se shpërthimet e pajisjeve të komunikimit të grupit përbënin një kthim prapa, ai paraqiti incidentet vdekjeprurse si një pengesë të përkohshme në konfliktin më të gjerë me armikun,
Ai po ashtu foli për unitetin e Libanit në përgjigje të këtij incidenti dhe pretendoi se sulmi gjërësisht kishte dështuar të arrinte qëllimet e tij fillestare. Në përgjithësi, retorika e Nasrallahut sinjalizoi se udhëheqësi i Hezbollahut ka pak të ngjarë që të ndryshojë kursin, pavarësisht pengesave të fundit, e do të vazhdojë me gjendjen aktuale të konfliktit me intensitet të ulët me Izraelin. Disa orë pas fjalimit ushtria izraelite tha se avionët luftarak të saj goditën përafërsisht 100 raketa hedhës dhe infrastruktur tjetër të terroristëve, duke shtuar se kishte shkatëruar 1000 armë që ishin për gati për të lëshuar mbi Izrael. Sipas medias shtetërore të Libanit, Izraeli ka goditur Libanin të paktën 52 herë. Ndërkohë që Hezbollahu tha se ka kryer të paktën 17 sulme mbi ndërtesa ushtarake në veri të Izraelit. Shpërthimi i pajisjeve të komunikimit dhe sulmet ajrore vijnë pasi Izraeli tha se po zhvendos vëmendjen e luftës së tij nga Libani dhe Hezbollahu. Mirë, ndërkohë ka pasur një tjetër zhvillim, është pyetur zëdhënësi i shtëpisë së bardhë në lidhje me këto sulme, ka bërë me dije se nuk ka pasur dieni një njoftim para prak për sulmet e Izraelit, kujtojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në fakt një aleat i fortë dhe i vazhdueshëm i Izraelit. Lufta është e pashmangshme, ne do të vazhdojmë të bëjmë çfarë të mundemi për ta parandaluar, është shprehur Kirby, ka kohë dhe hapësirë për një zgjidhje diplomatike për tensionin në rritje midis Izraelit dhe Hezbollahut. Pra, ka kohë për një zgjidhje diplomatike, por pastaj lufta është e pashmangshme. Çfarë po ndodh? Nisur edhe nga këto deklaratë kontradiktore. Zoti Kurti. Pari ju thatë që zëdhënësi i shtëpisë së bardhë ka thënë nuk kemi dieni. Pra, nëse ka një shtet i cili është gjithmonë i dishëm për çdo gjë që ndodh, janë SBA, por edhe disa shtete të tjera. Por unë nuk dua ta nis komentin me këtë gjë. Janë kontradiktore deklaratat për te i Atlantikut nga shtëpia Bard, nga Lengli, nga Departamenti Shtetit e tjerë, janë kontradiktore për një arsye që nëse më lejoni dua t'ju a shpjegoj. Sot fatkeqësisht, jo vetëm sot, po bë një dekadë mos më shumë që politikat e huaja, politikat geopolitika në tërsi, marrëdhënien ndërkombëtare, bazohet mbi politikat kombëtare. Pra, nuk kemi më shtetarë për paqen në botë e tjerë, por kemi politikanë të cilët bëjnë sondazhe të brendshme dhe sipas sondazheve bëjnë retorik pro-Palestinës, pro-Izraelit, në varësi të votuesve, dhe siç e dimë 5 nëntor, kemi zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që çdo gjë, çdo deklaratë më saktë të them, i shërben votuesve për të rrequr votues ose për të kënaqur votues. Në lidhje me insertin tuaj, në lidhje me sulmet izraelite në Liban dhe ju përmendët Hezbollahun, ndërkohë kemi folur për afro një vit për Hamasin, pra kemi dhe grupe tjera terroriste të shpallura terroriste, befas po fillon dhe del njëra, shuhet tjetra, godet njëra, godet tjetra, dhe Izraeli godet njërën, pastaj tjetër në kështu me radhë. Çfarë po ndodh këtu? Po ndodh që A mendoni dhe ju që lufta është e pashmangshme me këtë përshkallëzim të konfliktit? Do dalë aty, Dafina, po se pari më duhet të sqaroj. Grupe terroriste në tërsi, sidomos ata të cilët e rrethojnë, janë e kufisojnë Izraelit, dhe janë në rajonin e lindjes së mesme, të mos harroni që duan të marrin dhe merita se sa shumë e urren Izraelin, se sa aktiv janë, sepse kanë radikal dhe militant të cilët i ndjekin ata. Pra ata duhet të mbijetojnë si grupe të tilla, formacione të tilla terroriste apo gjysë militare, ushtarake e tjerë e tjerë. Kështu që a do sulmohet Izraeli nga të katër krahët? Absolutisht po, dhe kjo nuk është diçka e re. Ne kemi një vit që diskutojmë si të arrihet paqja midis Izraelit dhe Gazës, midis Izraelit dhe autoriteteve palestineze. Ky është thelbi. Dhe a do ketë apo nuk do ketë paqe, kjo është edhe e thjeshtë, por edhe e vështirë. Është e thjeshtë sepse se dështuan fuqitë e mëdha Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ta minimizuar, por nga ana tjetër jemi në kushtet kur po diskutojmë që kemi një përshkallëzim të konfliktit. Kemi një përshkallëzim sepse nuk është marrë kur seriozisht. Mbaj përgjegjësi për këtë që po ju them. Konflikti në Gazë nuk është marrë seriozisht. A kemi patur, a kemi parë në këto 11.5 muaj, Dafina, që edhe ne kemi ndjekur në këtë studio. Kemi parë tryeza të mëdha të rëndësishme nga
kryesuar nga presidenti i SBA-s, nga Britania e Madhe, nga Bashkimi Evropian, nga Bota Arabe, të mbledhura bashkë për të vënë zgjidhje, kur nuk ka ndodhur. Janë bërë vetëm rezoluta në Kombet e Bashkuara. Dhe këtu më lejoni të t'ju rikujtoj dhe t'ju rikujtoj shikuesve, sepse bashkë jemi sutuar. Dy rezoluta në fundin e vitit 2023, dy të tjera në 2024. Dhe kemi veton e SBA-s e cila e rezonte, kemi absenimet e Britanisë kryesisht, dhe së fund një rezoluta e OKB-s që dënon Izraelin e tjerë dhe kërkon për anë pushim. Pse kanë dështuar rezoluta? Sepse duhet kuptonë që rezolutat e OKB-s nuk janë legally binding, që do thotë nuk kanë autoritet ligjor, shtetet nuk janë të detyruara ligjërisht të zbatojnë ato. Dhe kjo është sekreti, kështu që rezolutat shërbejnë vetëm për një thirrje, për një moral, për të ndërgjësuar kombet dhe opinionin publik në tërsi. Por rezoluta në vetvete nuk e detyron dot një shtet të ndërmarë hapa, të ndalë luftën, sulmet, etj. Mendimi im është që nuk e kanë marrë seriozisht, nuk e kanë marrë kur seriozisht, sepse Bashkimi Evropian kishte zgjedhjet në qershor, Amerika ka zgjedhjet në nëntor, dhe fatkeqësisht bota perëndimore vazhdon të quaj orientalizëm atë zonë të botës, atë hemisferë të botës, dhe e duket disi e largët, ndërkohë ka konflikte, sepse kemi një president amerikan Biden në cilin mbështet Izraelin, Trumpi kandidat për president mbështet Izraelin, ndërkohë kemi Kamala Harris e cila shquhet për krahje pro-palestinese, pra këtu ka një lojë politike. E njëta gjë është me Evropën, e njëta gjë është me Britaninë e Madhe, dhe nuk kemi një qartësim në deklarat, në qëndres, për t'i ulur palët për dialog dhe për t'i dënë fund këtij konflikti i cili e theksoi dafina ka arritur në shifrën 41.000, mbi 41.000 viktima, brenda 11 muajve e gjysmë. Dhe druaj që kjo do vazhdoj gjatë. Përse? Sepse marrëdhënia Izrael dhe bota arabe, ose më saktë Izrael dhe Gaz, ose Palestina, ose autoritetet palestinese, është si uj dhe vaj, sepse nuk duhet të hy natyres, përse janë si uj dhe vaj, kërkohet pra një impenjim serios për të gjithu një bashkjetes mi distyre, dhe janë hedhur teza, si që është teza e fundit që është rikëfyrë, është e hershme, e krimit të dy shteteve, shteti Izraelit si që është dhe krimi shtetit palestinesë. Por kjo është e gabuar, sepse nuk mund të bëhet një marveshje e cila do mbesë ndër shekuj, bazuar mi një konflikt që është i freskët, është i flakt, më mirë të them. Pra kërkohet ko paqe të zgjidhen gjërat të tilla, kërkohet në fillim të dalin luftimet, të ndalin bombardimet, të rikthehen pengjet, të ketë një ulje të gjatë në trujes për të shqyrtuar të gjitha çështjet dhe për të marrë një vendim të matur. Fatkesisht nuk kemi më shtetar botror, nuk po flas shtetar lokal apo rajonal, po flasim për shtetar botror të përgjeshëm. Nuk kemi më si kohët e shkuara kur uleshim në trujeza me muaj të tërë për të gjetur në zgjidhje. Tashmë i zgjidhim me një status të Twitter, me një deklarat nga zëvëndësia për zëvëndësia edhe kaq. Kërkohet impenjim serios, sepse jetet që pushuan atje janë jetë njerëzore dhe kjo është tragedi dhe një krizë humanitare të serioze. Ndaj SBA, BE, Britania e Madhe dhe vendet demokratike ose paqetashse duhet të ulen në tryeza për të gjetur formulën e paqes dhe të shuarjes së këtij konflikti, i cili mos u habisni, brenda pak minutave, brenda pak kohe mund të eskalojë në përmasa më të mëdha. Dhe në fakt si u zgjata Dafina nga pika juaj, por më lejoni t'ju them rastin e djegës së Londrës në 1666, quhet zgjati i madh i Londrës. U ndoqi gjithë Londra vetëm nga 1000 që mori flak tek Bukpjeksi. Dhe vrapoi miu nga i terrorizuar dhe doqi gjithë Londrën. Kështu që shumë e lehtë për të eskaluar flakët e luftës edhe për shkallëzimin e situatës. Ndaj duhet ulur për të bërë një projekt
paqe ndërkombëtare. Dhe a është e pamundur kjo? Absolutisht nuk është e pamundur sepse bota kremu. Qëfar e pengon uljen, në fakt edhe procesi i zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qëfar ndikimi ka sot e qëfar ndikimi pritet të ketë pas 5 nëntorit kur do mësojmë edhe se cili prej dy kandidatve, Harris apo Trump, do tjetë në kryet të shtëpisë së bardhë. Pra gjithmonë në aspektin e zgjidhjes së konfliktit, njëherë për gjithmonë në lindjen e mesme. Do flas për Amerikën pasi t'ju shpjegoj te komenti juaj i parë që tha çfarë pengon. Së pari unë besoj e pengon vetë qeveria izraelite. Është Netanyahu, të cilin unë kam përmendur në këtë studio vazhdimisht, ka probleme të brendshme. Ka një koalicion politik të së djathtës radikale, është i akuzuar për korrupsion për shumë vitesh, për abuzim pushteti etj. Etj. Pra ai për përfitimet e tia politike, ai refuzon të dorëhiqet dhe të jetë më tolerant në politikat e brendshme të tij, duke ulur dhe kundërshtarët e tij, të cilët madje kërkojnë dorëhiqjen dhe i ka izraelit, disma e opinionit publik izraelit kërkon armpushim. Vetë Izraeli kërkon armpushim, por qeveria është radikale dhe një presion i brendshëm. Nisur nga kjo, duke kaluar për te Atlantikun në SBA, a do ndryshojnë politikat e jashtme, ose më saktë në këtë rast Izrael në Gaza, me zgjedhjen e presidentit të ri, qoftë Trump apo Harris? Absolutisht po, sepse çdo president amerikan ka vizionin e vet, ka stafin e vet, dhe si që ka provuar historia, dhe unë e specializuar për presidencën amerikane, se cila për tyre ka një trashëgimi të caktuar dhe një element të vetin, me politikat e brendshme dhe të jashtme. E qartë, dhe politika jashtme për lindjen e mesme, për në raport edhe me Izraelin specifikisht, si do të ishte nëse do të vinte Trump apo Harris në kryet të shtëpisë së bardhë? Po, që me datën 6 nëntor, me shpallën e rezultatit, do kënë ndryshim në lindjen e mesme. Është efekt tutur. Çfarë parashikoni? Unë parashikoj fitoren e Trump. Dhe personalisht, nëse kjo ndodh, parashikoj një situatë shumë më të butë për lindjen e mesme. Për shkak se, ku e bazoj këtë opinion, për shkak se Kamala Harris ka shprehur publikisht gjatë vizitës së Netanyahu në Washington DC, në Capitol Hill, i ka shprehur që unë jam pro marrëveshjes ose paqes përmes krijimit të dy shteteve. Dhe kjo është shumë konfliktuale dhe është shumë e papranueshme nga Izraeli. Pra, që do të thotë, kjo nuk shërben për paqe, por madje mund të eskalojë edhe më tej paqen. Ndërkohë Trumpi është shumë i qartë në këtë raport, kërkon së pari ndaljen e konfliktit dhe pastaj diskutime për të arritur një paqe e cila është zgjat në kohë dhe e cila nuk do ketë më ose nuk do eskalojë më në konflikte të ardhshme. Kështu që me datën 6, me të njohur bota me fituesin e zyrës ovale në shpinë e bardhë, presidenti i ardhshëm, politika do ndryshoj dhe qëndrimet do ndryshojnë brenda 24 orëve. Sepse Amerika është shteti pa i thurur lavë dhe absolutisht i bazën në fakte, është shteti i cili ka influencën geopolitike më të madhe. Është shteti i cili është financuesi numër 1 i OKB-s, i FMN-s, Bankës Botërore etj. Etj. Me para, me ushtri etj. Etj. Kështu që është një super fuqi, parësi se nuk e pranon, por është një super perandori moderne e cila ka ndikim të jashtëzakonshëm në politikat globale. Zoti Kurti, faleminderit, kënaqësi të kishim në këtë komunikim, urojmë për një zgjidhje sa më të shpejtë të konfliktit, pasi ne po përmendim masat që po merren nga lider botëror, ndërhyrjet apo jo të tyre, ndikimi deri tanishëm, por nga ana tjetër situata është mjaft kritike në Gaza, çdo ditë vin informacione për humbje jetësh njerëzore. Nëse liderët botëror e vlerësojnë jetën njerëzore, integritetin njerëzor, bëjnë mirë të përqendrohen, të shpëtojnë qoftë edhe një jetë vetme, se sa të mendojnë për një votë më shumë në karrierën e tyre politike. Bota i do ishte absolutisht shumë më mirë nga që sot.
Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar televizionistë, ne kemi mbërritur në fund të emisionit për ditën e sotme, por edhe për këtë javë. Kemi qenë çdo ditë nga ora 17 deri në orën 20 në transmetim të drejtë për drejtë duke përcjell zhvillimet kryesore të ditës, por duke analizuar ato me të ftuar sipas fushave dhe sektorëve specifik. Diskutuam sot në nisje pikërisht për një tjetër aplikacion, përveç Sky dhe EncroChat, duket se shqiptarët e përfshirë në organizata kriminale kanë përdorur dhe aplikacionin Ghost, ku i fundit është zbërthyer në Australi së fundmi. Mbetet për të parë nëse do të ketë nga autoritetet shqiptare letër porosi, do të merren si informacione edhe në Shqipëri si do të procedohet. Teksa nga ana tjetër, me Sky dhe EncroChat ka pasur mjaft debate, pavarësisht masave të sigurisë ndërmarra për disa persona të akuzuar, përfshirë këtu edhe në radhët ish drejtues në polici apo prokurori, përveç atyre nga bota e krimit. Është çështja në gjykatën kushtetuese, kjo e fundit do të vendos mbi peshën që do të kenë në një proces së gjyqësor, nëse do të konsiderohen si indicia apo do të marrin edhe vlerën e provës. Ndërkohë u ndalëm tek zhvillimet e tjera sot në komisionin hetimor për sterilizimin, ishte thirrur për të dëshmuar, ka mbritur në fakt me pranga në duar dhe ka qëndruar në komisionin e posaçëm për më se 5 orë, ish zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Riepaj. Kujtojmë që në fakt hetimet për sterilizimin kanë arritur në fund edhe nga prokuroria e posaçme, por paralelisht po punohet edhe në komisionin hetimor parlamentar. Po ashtu ndalëm edhe tek zhvillime të tjera të ditës, jo vetëm në Shqipëri, edhe përtej Adriatikut, një situatë mjaft e vështirë po kalon në disa rajone në Itali për shkak të stuhisë së Boris, por edhe vërshimit të lumenjve, mira persona të evakuuar. Fatmirësisht deri tani nuk bëhet me dije se ka pasur probleme në shëndet apo humbje jetësh njerëzore, megjithatë dëmet janë të konsiderueshme, dëmet materiale. A ka rrezik për Shqipërinë? Diskutuam edhe për masat e mundshme që mund të marrë Shqipëria, cilat janë kapacitetet e pushtetit vendor, por edhe qeverisjes qendrore për të përballuar katastrofat natyrore. Studimet tregojnë se Shqipëria është një vend me risk të lartë për katastrofat natyrore, duke përfshirë edhe përmbytjet, por megjithatë sipas ekspertit dhe njohësit mjaft të mirë të fushës në nivel vendor të qeverisjes, Agron Haxhimali, në Shqipëri është bërë shumë pak, qoftë në drejtim të perandalimit e nga ana tjetër edhe mundësitë për të ndërhyrë në rast të përmbytjeve të tilla masive siç po përballen një pjesë e konsiderueshme e shteteve në Europën Qendrore dhe Lindore. Po ashtu kemi përcjellë zhvillimet më të fundit të Kosovës, një deklaratë që ka shkaktuar jo pak alarm e ministrit të mbrojtjes Maqedonsi, ka rrezik për sulme të tjera të ngjashme në Kosovë, si ai i Banjskës, sa ko Milan Radojčić, që ishte kryetari i listës serbe, të vijojë të jetë i lirë, ishte deklarata e zotit Maqedonsi, sipas tij po trajnohen në Serbi edhe persona të tjerë të cilët mund të kryen akte terroriste në Kosovë, por theksoi gjithashtu se janë marrë të gjitha masat në bashkëpunim me KFOR-in. Po ashtu ndalëm edhe tek zhvillimet më të fundit, një përshkallëzim i konfliktit në lindjen e mesme dhe se si do të ndikojë procesi presidencial i zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çfarë qasje do të ketë Harris apo Trump nëse do të vinë në krye të shtëpisë së bardhë për të zgjidhur këtë konflikt. Faleminderit që na ndoqët, ku ishte Breaking për sot, ne do të shihemi bashkë të hënën, fundjavë të bukur.